duceți hapta himin e Kuvenit Komunës me rendin e ditës të cilën i keni marrë beset gjithë me kohë, nëse ka ndonjë problem në rreth pranimit të emailave dhe atë ditë e kom thënë që do të me shku deri te zyra e IT-s për me eliminu këto probleme teknike. Pa umbër kohë kalëm me njerë të rendit ditës, në sabët kemë të njëshën 38 antarë kërvenit para e logaritë zotin gëzim dura i cilë ende nuk e galën betimin. Për pikët para të rendit ditës kemi para pa shqyrtimin e procesur e balet nga mbledhja e kërvenit komunat datës 26/2014 dhe datës 12/2014. Hapë debatin për këtë pik, a ka dikush vrejtër atë për dhe një rekomandin për procesur e balet. Kona zëtë e odaj. Faleminderit shumë, zoti kryesues. Ju përshëndes gjithë antarët e kuvendit, mediat, gjithë atyre që janë prezent. Sa i përket procesit verbalit, po flasim për procesin verbalin e fundit, nuk është i kompletuar sepse pas asaj formës tinzare të lëshurjes seancës, ju e keni parë nëpërmes mediave që seanca ka vazhduar edhe me fjalën e antarëve të kuvendit, të cilët kanë kërkuar seansi jashtëzakonshme. Këtu po shfrytëzoj rastin që t'ju them se ju po jepni shembullin më të keq demokracisë edhe parlamentarizmit. Ju e thirrni mbledhjen dhe pastaj në mënyrën dinake e lëshoni dhe nuk i lini hapësirë antarëve të kuvendit të opozitës, të cilët kanë kërkuar seancën e jashtëzakonshme, ta thonë fjalën tyre. Ju i keni numrat dhe nuk keni shka më ju frigu asni vote, asni fuqie këtu, por po i frigoni të vërtetës edhe po i frigoni fjalës së drejtë e antarëve të kuvendit. Po them, keni dhënë shembullin më të keq, po megjithatë ka qenë dashur me i bart në proces verbal edhe fjalët që janë thënë tu nga antarët e tjerë të kuvendit pas lëshurjes seancës. Ti je djalë i ri, je kryesuesi i kuvendit, por lëshimi i seancës nga kryesuesi, ju keni bërë thirrje edhe keni bërë apel gjithmonë në prizërin e Europian. Unë po ju tham se ju e keni kalu Europën, keni kalu në Afrikë dhe po shëndrëni prizërin në prizërin Afrikan. Ju kisha lutë që në seancën e arshme ti bartni edhe fjallët e antarëve të kuvendit që jenë thonë pas lëshurje seancës uj që të shërtohet edhe fjallët e antarëve të kuvendit që jenë thonë në përmes medjave. Faleminderit. Faleminderit, zotë Eude, dikush tjetër? Edhe unë kam një vërejtje të proces verbalit të pjesa parë aty, ku shkurën për kryesusin, kam bërë emri i zotin Njezi Kryezio, është mirën përmisohet se këto janë dokumente zyrtare dhe mbesin në arkiva. Sa i përket pjesës ku zotin Uda i kërkon tjetë pjesë e proces verbalit, në momentin kërë mbyllet takimi, edhe mbyllet edhe proces verbali, kërkuj si ndalet me full, qka dënë, edhe në kuvend edhe jashtë kuvendit, po takimi apët, nga kryesusi dhe mbyllet nga kryesusi. Nëse s'ka dikush tjetër e hedhë në votim pikën e partë të rendit ditës, kush është për? Kush është kundër? Abstenën dikush? Ata e konstatoj se për janë 29, kundër janë 9, dhe me shumit zëvotës kalon pika për janë rendit ditës. Kalon pikën e 2 rendit ditës dhe një e betimi solem nga anë antare të kuvendit të emruar. Fjala është për zotin Gzim Dura, e kësha lutë që të ngritën këmë dhe të ledzon betimin pas meje. Unë betohem se do t'i kryj me nder me besnikri pa anim e me ndërgjegje
dhe si pas ligjit, dhe si pas ligjit, detyrat dhe do t'i ushtoj autorizimet e mija, detyrat dhe do t'i ushtoj autorizimet e mija, si antar i kuvendit komunës Prizrenit, si antar i kuvendit komunës Prizrenit, në mënyrë që të sigurohen, në mënyrë që të sigurohen, kushtet për jetë të qetë për të gjithë. Kushtet për jetë të qetë për të gjithë. Urime sukseset atë dure. Atëherë kalojmë pikën e tretë rendit ditës, shqyrtimi dhe miratimi rendit të ditës i propozuar. Help debatin për rendin e ditës. Urnoj zotë Mustafa. Të nderuar kolega asamblist, të nderuar mysafir, përfaqësues të medjave, të nderuar të qytetar, për të cilët jemi këtu. I nderuar i kryesues, ne kemi prit që masi kemi pas propozimet tona, që ju mos ta shkelni rregullorin e punës kuvendit, edhe në bazë cilës, në bazë nenit 5, të ish darsh që në pika 3 jetë pyetje dhe të përgjigjet e asamblesve, si dhe pika në vijem të jetë çfarë do pune pa përfunduar në takimin e fundit e na e dim që mbledhja e jarëzakonshme nuk është kry, e kemi kërku nuk është kry, na kemi prit që ato dy pika t'jen këtu, kështu që nëse nuk jen këtu, ju i kinin regulore, regulorja është akt nën ligjor, ne do të procedoj me ankesën tonë. Para nesh, sot kemi 16 pika të randit ditës. Nga këto 16 pika, 4 për i tyre kanë të bëjnë me çështje shumë të ndishme prone dhe të urbanizimit të pronës. Duke ditur se kryetari komunës dhe 5 zyrtar tjerë janë shpallur fajtor nga gjykata themelore Prizrenit, në disa pika të akt akuzës, mu përshkak të keqpërdorimit të detyre zyrtare në lidhje me çështjet pronësore juridike, ne si LDK mendojmë se këto pika të rëndit ditës nuk ishte dashtë të jenë sot këto, derisa të bëhet verifikimi i akt gjykimit të shpallur më parë. Ne mendojmë se nuk është as pak e moralshme që në vend se ky ekzekutiv të jap dorëheqje, spaku për arsye morale, të shfrytëzoj këtë kohë amullie, të marrë edhe vendime tjera për pronën, me çka dyshimet për keqpërdorime rrjedhimisht me arsye rritën dhe më tepër edhe tek qytetarët e Prizrenit. Një qeveri e vullnetit mirë ish dashtë që në këtë kohë të përkujdeset për ndaljet e degradimeve urbanistike të qytetit historik të Prizrenit, përmes inspektorëve të vetë, në kohën kur çdo qytetar edhe shoqëria civile thret për ndaljen e degradimit urbanistik. Dhe të pres kohën ligjore që është fundi i këtij vitit, të skadimit të planit general urbanistik, me që rast ish dash të bat harmonizimi i ti me planin zhvillimor urbanistik i cili është miratua në fund vitit të kalum, në fund mandatit në fakt në mbledhjen e fundit të mandatit të kalum. E jo të merem vendime për politika ditore dhe ato... Ndëruar kuvendore, po veç vetëm për rendin e ditës edhe nëse ki... Jo. Vetëm nëse ki propozim konkret. Cëllat janë ato me propozim konkret? A, bon me fol? Masi se kemi pytjen që ishtë dasht me qenë, është në bastë regulorës, pytje dhe përgjigje, unë dashta mi u pytë me shfrytëzuar rastin edhe mi u pytë juve zotë një kryesës, a e keni ditë se po veproni kundërlishme dhe në mënyrë jo kolegiale, ndaj kolegve opozitar duke mbyllur mbledhjen dhe duke mos lejuar debat, me arsyetimin se nuk ka korum, arsyetim kë i pa bazuar në ligjë, pasi në ligjën për administrimin e pushtetit lokal, neni 46 për korumin ku shkruan, në pikën 46.2
Korumi thua se duhet verifikohet para çdo vendimit marrë. Ju as keni pas me marrë vendim, na as kena pas me lyp me marrë vendim, na kena dash debat demokratik. Faleminderit. Faleminderit, une me këtë fjalimin që e dëgjova nuk mora asni propozim konkret. Dush mi definu. Ja, ja, nuk i... Kur gjon konkrete s'ke thonë. Edhe sa i përket interpretimit ligjit, po më duket që je shumë larg, se korumi për gjitha mbledhjet e kuvendit komunës dhe komitetet e tij përbën nga më tepër se gjysma anëtarëve me të drejtë pjesëmarrje dhe votim. Kjo i bëj që sipas teje edhe me një anëtar mund të bëj debat. Nuk është ish qëndron edhe je të interpretu shumë gabimisht ligjin. Faleminderit. Procedoni ku doni. A ka dikush tjetër rreth rendit ditës? Unë zëti, hajdari. I ndërruar kryesues, të ndërruar anëtarë të asamblisë, media, përfaqësues, të gjithë ju të pranishëm. S'kisha dashur me fillu asnjë mbledhje me shkeljet rregullorës. Zoti Gashi edhe si koleg po ta tregoj vetëm seancën e kaluar, ke bërë dy shkelje gjatë seancës. E para, kur është sponsorizuar pika e renditës, po dasht me respektu sponsorin e renditës, do më thonë, ende pa di çka dojmë me diskutu dhe çka dojmë me vepruti, e ke dhonë veç fjallën shefit grupit parlamentar pozitës edhe është brakti seanca. Edhe shkelja tjetër, i ndërrum kryesues, gjatë mas bojkotimit i ke kërku korum. Edhe në parlament Kosovës, diskutuat edhe me 30 deputet dhe me 20, gjdo qështje që nuk lypët votim. Edhe në regulorën e punës, do më thonë, për çështjet ku kërkohet votim ose merret një vendim apo rekomandim, ok, kërkohet. Ti edhe tash mundesh mi pas me dal dikush jashtë me met me 19 anëtar. Ti sa herë kemi pas 20 vet në sallë kemi mbyllë mbledhin. Kjo do të thonë është edhe një logjikë juridike, do të thotë në ligj gjithçka më shkru. Ktu mund me dal 10 vet sot, me met 20 vet aty po duka me mbyllë mbledhin. Do të thonë të kesh kujdes se raftira, un pres që asnjëherë mos tani si takimin duke pretendu për shkelje ligjore të rregullores punës kuvendit. I ndërum kryesues, mbledhja e jashtëzakonshme që u thirr pe opozitës është ndërprer. Forma që është ndërprer, nuk po duhet të diskutojmë hiç. Na si opozitë dhe si grup parlamentar kërkojmë edhe një herë si pikë e parë e renditës me qenë çështja e debatit që kemi kërkuar rreth vendimit të fundit të gjykatës themelore. Për neve si parti politike, si opozitë, gjendja në Prizren nuk është komode, nuk është gjithçka në rregull. Domethënë kem kryetarin e komunës dënuar, spaku për një instance zyrtare bur. Sistemi i drejtësisë është ky. Na tash duhet më shtrua një pyetje, edhe ekzekutivi, edhe na këtu si shoqëni. A e pranojmë sistemin gjyqësor në Kosovë? Nëse e pranojmë, ajo është një shkallë e vendimit. Pastaj supozimet, paragjykimet, qoftë opozitës, qoftë pozitës, çka merr gjykata apelit është çështje tjetër. As nuk dojmë paragjykuat atë vendim të mundshëm. Për këtë arsye, si opozitë, si parti politike, kërkojmë që në renditës më futë çështja e debatit rreth një vendimi shumë të arsyeshëm, një çështje që është me interes edhe për qytetarët, edhe për pozitën, edhe për opozitën. Mos të kuptohet kjo si tekë individuale apo personale apo politike. Na po kërkojmë një çështje në fund fundit si qytetarë. Thjesht diskutojmë. Kryetari i komunës është i dënuar. Edhe sot ai ndodhet në presion. Edhe nga vetvetja, edhe nga tjertë, edhe drejtorët komunale, edhe grupët jo formale, pastaj edhe nga ngjarjet. Edhe nuk ka siguri të vendimarrjes tashë tutje në asamblenë komunale, derisa është nën presion ky kryetar. Dorheqja morale, unë një pyetje, edhe në emër të partisë, edhe në emër të opozitës, edhe në emër të qytetarëve, edhe si individ, do më apo kryetarit. Kur duhet një zyrtar publik me dhënë dorheqje? Kryetari i komunës është 7 vjet kryetar qyteti. Gjatë këtyre 7 vite ka pasur shumë eksperiencë në shumë vende të ndryshme. Ka një bagazh akademik 50 vjeçar e më shumë. Kur duhet një zyrtar i lartë publik me bë aktin moral dorheqjes? Kur hetohet? Zotë Edori, lutem rend ditë rri. Vetëm për rendin e ditës, na e di moralin, kët moralin e kët bën ju. Kur hetohet?
Zotja Ajdari, të lutëm. Se, ta jap ty, sa dush pëllë? Ka ko, seansa është e gatë. Zotja Ajdari, të lutëm veç për renditës. Zotja Ajdari, mosat lutëm. Zotja Ajdari, 20 sekunda e ki për propozim konkret. Osman, përfundoj fjalimin, ke dhënë propozim. Zotja Ajdari u kry. Përfundoj. Zotja Ajdari, e përfundoj. Për proces verbal, përfundon propozimi i Zotit Ajdari. Zotja Ajdari. Të lutëm përfundoj e fjalimin. Më zbën debat. Inderum kryesuza, muj me marrë fjalin. Osman, ka përfundu. Propozim kje dhanë, të lutëm shkën ven. Respektuar regulorin edhe ti. Se po thirë në shumë respekt e kërkunësini. E respektuva, unë e kje dhanë propozimin. E kje dhanë propozimin. Për futin e nditës. E ku marrë propozimin, po më zbën debat. Dikush tjetër. Urna Zulemin Silej. Përshëndetje i ndërruar kryetar i Komunës së Prizrenit, përshëndetje të ndërruar pjesëtar të ekzekutivit dhe gjithë antar të Asamblesë Komunale në Prizren, po ashtu përfaqësues të mediave dhe shoqërisë civile. Deja t'i drejtohem opozitës të kemë parasysh dhe të bazohen gjithmonë me ligjin dhe ajo që shkruhet dhe thuhet në ligj, jo ajo që ne e vëmë një ligj në mendjen tonë, çka dëshirojmë ne. Ambicitet e tona janë shumë të mbaja, mirë për ne duhet të bazohemi në legjë dhe në fakte. Kryetari muja e ka dëshmu me punën e ti 7 vjeqare, dhe pse ceku kolegu Majarit se ka bërë këta po ata, e ka dëshmu me punën e ti dhe janë organet kompetentet të cilat miren me qështje në fjalë. Nuk jeni ju asne që e kemi zgjedhë dhe kemi pu këto, po është qytetari Prizrenit që e ka përzgjedhë për të tretën herë dhe e ka vlerësu punën e ti. Andaj, mendoni mirë, analizoni mirë se çka flesni, sepse identifikoni si intelektual dhe të përzgjedhurit e qytetit të Prizrenit. Faleminderit. Faleminderit, kyllet jetë fjalimi i funit, vetëm kushko, veshpak nemën grupit, vetëm për endite. Për ndryshe, regjin e njoftoj që nuk fut asë gjonë procesë verbal nëse s'ka propozime konkrete. Urna. Shumë kesh konkret me juve, aze se jo lësh ma shumë juve apsirë. Ja, mëse kesh përdojnë, mëse... Shumë jam në regull, veshë mëse keqë përdojni. Të ndëruar këshiltar dhe gjithë ju që jenit pranishëm këtu në sol. Unë deshta me folë për randin e ditës, deshta me folë edhe për pikën që është kërkuar mbledhën e fundit jashtë zakonshme. Vetëm për randite. Pavarësisht për randite. Pavarësisht që është plëcu kriteri ligjor, do të tëtë kemi pasë në nëshkrimet e nevojshme të asamblejshme, për të diskutu për gjendin politike e cila ka ardhë, si rezultat i dënimit të kryetarit muja, nuk është përfshi për sëri as edhe kësa herë ajo kërkesa jo. Me ligj, fuhet, si çdo seancë e cila kërkohet, bëhet një obligative që të mbahet deri në fund. Ajo është ndërprerje në mënyrë arbitrare, duke jallon fjallin vetëm përfaqësuesit të opozitës. Nuk mjaftoi arrestimi, dënimi, rrahja e qytetarëve që erë si rezultati dënimit, kryetarit. Nuk mjaftoi blokimi i institucionit, mohimi i debatit. Propozim konkret, aki?
Propozimi konkret, se s'pom lënë në qytë. Jo, nuk t'la me fërë, vetëm për ekipikën tek të ndryshme të fëllë qka dush. Po ti nuk mund është më imponua për mirë që t'asar. Po ta imponua e une se i ke dal jashtë rendit ditës. Kretari komunës po kërcënon asambleistat në institucionin ku këta kanë drejtë fjalë. Ti ki drejtë me propozu për endite. Ti po imponon këtu pika trendit ditës për kundër vullnetit të. A ka mundësi ta kryj fjalimin në emën të grupit parlamentar? Për endite, a jetë të dashë në folë. Të futët si pik e randit ditës kërkesa e fundit e opozitës për mbajtjen e mbledhjes e jashtë zakonshme që ke. Diskutimi për rrethana të krijuara pas dënimit të kryetarit Muja. E ka dhënë Osmani be? Po pikrisht pra unë po e përsëris. Po rregull e kam futë. E kam futë, të lutem. A fute? Po. Mirë. Të tjera. Kërkoj që nga kryetari ta tërheq menjëherë kërcënimin e tij publik që i bëri, që po i bën këtu asambleisëve. Shantazhimi i till. Se me bë me të shi përpara, është sinqerisht i turpshëm, është gjest i ult, edhe është i papranueshëm. Mirë, shkon në vend, u kry propozimin e ke dhënë, faleminderit. Dikush tjetër? Ne jemi të grupit parlamentar. Zonja Mybera ka fol. Jemi të fol për një ditës. Urna, shpejt. Po shëndetje. Ka dhënë se unë zgjoj ti zonjën tan ditën me. Po jo, mëre, po si e të thon kur gjon? Po si e të thon kur gjon? Po s'po du me të ngu? Po unë s'po du me të ngu? Që kjo është probleme? Unë jam të folë për endite, edhe folë për endite. Për debat, kur t'ki qef t'i edhe unë dalim? Për shëndetje, për gjithë. E veç me zoti kryesues që se hera por është jakinis, 18 pika të rani ditës, halo asë një seancë pune nuk o majtë, e kini të bu, i kini bo grumëll, deri sa të përfundoni atje ku duhet tonë, sukur që i kini akt akuzat. E me kësi kërsnime, mjaf më bëll, ose me kësi kërsnime, shiet sa i një demokratik nga vetë muja kur thot më të përmledh. A është kjo demokratike, ju lutëm, a mohet në akun në si seancë kërë. A ki propozin për endite? Urna, full, urna. Mledhja e jashtë zakonshme me qenë në rendite edhe në filim seancës. Për nëryshe nuk metet këtu me debatu, pasi që na nuk numrohemi si këshiltarë dhe nuk e kemi drejtë në asë debatit. Faleminderit. Po unë e thash që aja është para pa, thash e edhin votim edhe nëse votohet, hinë, ku gjonë s'ka të kishe. Urna. Vesh dy shoshtje, kujtim, edhe ato për ty. Sa i përket rëndit ditës. E para, rëndit ditës, një pike rëndit të ditës duhet të diskutohet deri sa të shterët, do më thonë, krejt diskutimi. Pra, mos undini keq kur një qështje, pra, diskutohet prej asamblezëve. Pra, mos ju vije keq nësa ajo vazhdën, sepse për këtë punë jemi këto. E dyta, disa herë po e përcjellën fjalimin tëndë, po thu, mjafton, kjo është fjalimi fundit. Fjalimet nuk jetë të drejt, pra të etablosit fundit ti, sepse në fakt të gjitha fjalimet, të gjitha asamblezve, pra kur i ngrisin duart, ata kanë të drejt të vazhdojnë. Kur dalë një jashtë rendit ditës, po, mirë po, jo diresa të përfundojnë, edhe nuk je arbitrari këtu, je kryesus, po jo arbitrar, nuk je gjyqtar. Pra mëso edhe me rolin tëndë. I ke shkelë regulorët, herë në kalume, ne po t'i themi në dërsyjt t'i përna thirësh. Pra atë punë edhe do të mirëm i vesh në instanca dhe më të larta. Mirë po, këtu prese kemi ardhë, po e vërejmë që po mungon debati politik. Respektojni, mësoni me pos debat politik. Faleminderit, do t'i kam përësë këshillat tua. Dikush tjetër, zoti Mosar. Përshëndetje për gjithë, veçanti për kryetarin. Unë kam pas shpresë që pas atij debati që pësoi opozita, si në rrugë, si në mbledhjen të ashtu quajtur të jashtëzakonshme, është vendosur dhe do të jenë rrjedhat binore edhe do të punojë konform rëndës së ditës në mirën e qytetarëve edhe për ato që e kanë marrë votën. Po, pas kam qenë gabim, se opozita
dëshërojnë që këtë kuvend të shëndrojnë në gjykatore. Nuk është vendi i kuvendit të komunës të shëndrojnë në gjykatore, është vendi ku trajtuar tema dhe çështje të përcaktuara me ligjin mbi veçorisën lokale. Këtu po ndëgjojmë lloj-lloj fjalësh. Unë ju kisha lutur si opozitë, t'jeni konstruktive, se ka edhe pozitë konstruktive. Zotë Ishale, t'lutem veç përëndite. Përëndite më dy forset, e që tash që të fjallë u trajtun këtu. T'jeni opozitë konstruktive, t'i qasimi, ti trajtojmë mirë këtu pike atë rëndë ditës, edhe të vazhdojmë atë tje, lëni e të kitë etiketimin se nuk e bëjnë derë, për ato ju kanë lënë opozitë, pikisht për këtë fjallor, edhe një kohë shumë gjatë do t'jeni në opozitë, edhe do t'ju dënon, edhe do t'ju edhe për ju vlerëson qytetari, për të mirën e juaj akom, kthej marrë mirë se nuk shkon kështu, nuk shkon me etiketime, nuk shkon me shpifje. Prandaj zoti Shalaj, nuk shkon me rana. Për nuk shkon të imponu. E lutëm edukoj. Faleminderit, kemi edhe një propozim për kryetarit të komunës për të rreqin e pikës për zgjedhjen e nëm kryetarit. Dhe tani kemi tre propozime, për i lexoj. Propozimi për futjen në ndite, diskutimin mbi gjendjen komune e prezidentit siç ka qenë e thirrur në mbledhjen e jashtëzakonshme pika. Zonja Mustafa ka dhënë një propozim jo shumë urna. Mendova që e kuptuat në kontest fjalëve. Unë kërkova që ato dy pika që i kemi kërkuar se krejtë kom lidh me randitës, që i kemi kërkuar në komitet, edhe kërkova që katër pikat e urbanizmit për si çështje të ndihshme të largohen prej randitës. Kjo ishte kërkesa jeme për randitës, për ndryshe ne si LDK nuk do të jem pjesë e kësaj. Faleminderit. Urna, drejtër. I nderuar i kryesues, i nderuar i kryetar, drejtar, të nderuar kuvendar, puna e pikave të urbanizmit, ju lutem që t'i shikoni gjithë me kujdes, janë vendime për hartime. Është çështje procedurave, edhe po pajtohem me dhonë për me heqë dilemat, sepse s'ka dilema të cilat mund me qenë tabu në prizren. Letheket qas janë këto pikat. Për që është i pa aftë kryesu? Vetëm t'ju tregoj, së themelohet, ose duhet më themelu me rënë parlamentar, këshili ekspertat për planifikim hapsinor. Ndërsa kjo është çështje procedura me shku vendimi për hartim. Merret edhe një vendim tjetër mandej për diskutim publik dhe prapi kthehet kuvendit për hartim. Nëse duhet, për se cilën pikë kemi shpjegime, po është çështje hartimit. Marrjes vendimit për muha procedurat për hartim. Prapë është në dorën e juaj, është në dorën e këshillit për ekspertat secila nga këto pika që do trajtohet, edhe konsideroj që në kohën që i vjen rradha si procedurë parlamentare, do të jetë edhe debati macelësor se do të kemi këshillin e ekspertëve që përbëhet nga gjithë partitë politike. Do të thotë çështje procedurave, ata që janë marrë me këtë punë, këtu kemi edhe ish antar të këshillit ekspertave, kemi edhe ish drejtorët urbanizmave, do të thotë ideja është që procedura mua, nuk ka asgjë, prapë është lëndë juaja, çështje juaja dhe trajtimi juaj. Faleminderit kryesues. Faleminderit drejtor. Atëherë, edhe njerë po i lexoj propozimet, të cilat do t'i vendosim një nga një në votim. Propozimi për futjen renditës pjesën që kam bledhe e zakonshme, të reqen e pika të rendit ditës, 4 pika të rendit ditës që kërkoj zënja Mustafa, të reqen e pikës e zgjedhës e në kryetarit të komunës. Fillim ishte qesë në votim, pikën... Urna. Ne dim që pozita i ka numrat, pra edhe që realisht do të votoj kundër kësaj. Mirë po, ajo që farë dua të them është kjo, që pavarësisht që i ka numrat, pavarësisht që është pozit. Mendoj që debati publik, debati politik është i nevojshëm. Andaj, ajo që farë tani po them është që debatit kur mos ju friksoni edhe në qovë se do më thonë realisht edhe jeni gabim ose keni të drejt ose edhe nuk keni të drejt. Pra, debati në nivel asambleje është në nivel qytetarësh, sepse ne jemi të përfasuar këtu. Në momentin kur ju do ta hedhni këtë në votim, realisht kjo pikë ne jemi shumë të vetëdijshëm, ose opozitë, se nuk do të kalej.
Mirë po, a ju herën e kaluar, pra pa të vepruar në mënyrë tinzare e quajtë në disa, unë po thëmë dështa në mënyrë të regullt, mirë po jëmë në mënyrë, do më thëmë parimore. Sepse askund në botë pozita nuk e lëshën mbledhjen. Kemi po veprime të opozitës që lëshojnë, ju i keni numrat. Pse po na frigoni për një debatit të tillë? Prandaj, ajo çfarë do të them është që ne, nëse nuk kalon kjo pikë e randit të ditës, nuk mund të sillemi normal në këto institucione, nuk mund të sillemi në gjendje të zakonshme, kur kemi përball një gjendje të jashtëzakonshme. Faleminderit. Faleminderit. Do të vesh pak. Po, profesor, urna. Unë ndaj shqetësimi, kështu besoj se shumicës për juve se në këtë mënyrë ne nuk do të mund të vazhdojmë dhe të krymë asë një punë. Edhe ne nuk mundemi majtë dy seance me një seance. Dhe më thënë, mbledha jashtë zakonshme ka të shtu. Edhe nuk mundemi me shtu, tashnë edhe me dash nuk mi me shtinë në ditë. Unë i propozoj opozitës që ta bëjnë edhe një kërkes, ashtu si shka ndodhe në praktikat parlamentarë dhe ma herët, kur ka të shtu për herët e parë, për sëri bëtë një kërkes e tilë, edhe të dhëtë të caktuar datë kur do të bëhet një mbledhje jashtë zakonshme. Prandaj unë nuk kisha propozuar që sot futet si pikë randi ditës, se nuk do të mund të thot me procedurë më të tjerë, nuk do të mund me punu. Ka shumë pika të randi ditës, sepse me një seancë, po i bëjmë dy seancë. Është një procedurë që ka ndodhur më herët, e dinë edhe ato edhe lidhjes demokratike që nga qenë mëjat, kur kemi qenë pjesë, dhe më thëmë të opozitës, ku ka dështu një herë, kemë bo përse i kërkesë edhe përse i është caktu dhe seancë e jashtë zakonshme. Nuk jam kundër asaj, mund do të më bëjt një seancë tjetër jashtë zakonshme, por sot propozoj të thotë që të procedohet dhe të japim kontributin tonë në këto pika cilat i kemi se janë shumë të rëndësishme, edhe që se kemi arë për të ndihmuar qytetin, atëherë vërtet duhet mendojmë në një mënyrë tillë civilizuese, siç na ka hije si qytetarë të Prizrenit. Ka shumë çka të thuhet edhe për procedurë edhe për çdo gjë tjetër që fol deri më tani, por qoftë dojmë që vërtet jemi kontribues në zgjidhjen e problemeve, atëherë të jemi gjithë këtu edhe gjejmë një konsenzus përbashkët të punën sot më të thjeshtë. Prandaj nuk kisha propozuar që të futet si randi ditës, sepse nuk është rregull. Mbledhja e zakonshme është mbledhja e zakonshme, kjo është thjesht mbledhja e rregullt. Ose nëse pajtoni po e shtym këtë mbledhje në rregull, po e majmë mbledhjen e zakonshme, sepse dy nuk mund më i mbaj. Faleminderit. Urna, shkurt lutem se mbledhja nuk ka dështu. Pra, kur themi mbledhja ka dështu, ne edhim që e mbledhja nuk ka dështu. Ajo mbledhja është dashme mbajt edhe pa pas kurum. Na edhim gjithë ata. Ju çfar do të thotë që thoni, ju e dini që ajo mbledhja është dashme mbajt deri në fund. Pra, nuk kemi këtu me dështim të mbledhjes. Mos të flasim për interesin e qytetit të udhirë në këtë randite, sepse ne edhim se si deri tash është mbrojtë e si është rujtë kjo interes i qytetit. Mos të në debat tash politik, sepse s'po duam të zgjat. Ky randite sot, pra, është dash në fillim, fare në fillim, pa filluar në diskutim e sipër, që të bartet pika që nuk është diskutuar. Pra, ashtu edhe është dash me qenë, dhe më thonë, e vendusën. Pra, ajo që ka përdu me thonë është kja, që më stirim në emër të punës, e të blokimit punës, e të bëjmë agatë edhe qeveris aktuali që ne edhim që është kompromituar, që të themi që kjo mbledhje dhe më thonë të bartët ose të luhet edhe me pozicione shumë demagogjike edhe naive. Kërkojmë që të vendoset të randi ditës i cili nuk është përfunduar pra në mbledhje në kaluar. Faleminderit, zotë Regjaj, propozimin e juj kam e hedhë në votim. Nëse mendon që fosë diçka në randi ditës pa vota, ata më përtregoj që harrove pitash. Nëse i merë 21 vota, propozimi juj, debatojmë pa problem. Po nëse si merë, më vjen keqë se une nuk mujmë me të siguru votat. Po e dush me ardhë në Komitet për Politike e Financa me mbrojt. Jo me bëjkotu takimet edhe tash me kërku këto. Faleminderit. Shkojmë votim. Propozim për futje në rendë ditës pikën që kam bëjt nga mbledhe e zakoshme. Kush? Në më thënë edhe njerë për proces verbal. Propozimin e opozitës për futje në renditës pikën që gambet jashtë zakonshme. Kush është për?
17 janë për. Kush është kundër? Nizet e katër janë kundër. Konsiderojmë që kjo pikë nuk kalon. Kalushet mirë dhe jo. E lu shërbimit ta konstatën kurumet. Konstatojmë se pranishëm janë 23 antarët kuvendit, kemi kurumet mjaftushëm për vazhdimin e këtij takimit. E hëndë votim edhe pikën për të rreqen e pikës për zgjedhjen e nën kryetarit, ma është kërkesë e kryetarit komunës. Prandaj e hedhën votim kush është për tërheqjen e kësaj pike. A është kërkesë e kryetarit të komunës, mendoj që duhet me hedhën votim. E ka sponsorizu kryetari dhe për e tërhek. E lutëm të angrisin dorën kush është për. Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Atëherë kalojmë me në rend ditës. Una. Po, është dashë me ngritë dorën, zoti Shala, se unë e dorën tonë e se poshë. Mirë, mirë. Konsiderim që një vot është dy abstenime. Dy abstenime. Kalojmë pikën e 5 të rend ditës. Shërtimi, faktikisht, tash me këtë, me të reqen e pikës e zgjedhjes në kryetarit të komunës, e hedhën votim këtë rend ditës. E dini që dy pika janë shtume, shqyrtimi propozim vendimit për rekonfigurimin e Komitetit për Politike e Financa. Dhe me thonë, Vakati dhe Partia Turke kanë pas një antar në komitet, ta shtë dy subjekte i kanë ka tre antar, në grupë parlamentar dhe i takon edhe një antar me shtu në Komitetin për Politike e Financa. Dhe shqyrtimi i propozim vendimit për rikonfigurimin e Komitetit për Komunitete, pasi me atë qelësin që e kemi bon në takimin e mledhjes, do më thënë që e kemi votu, kemi mbet barës sa antarë të shumicës ashtë edhe nga komunitetet, e ju e dini që këj komunitet duhet me qenë shumicë nga komunitetet, përndaj kërkoj që të duhet dy të shtohen, edhe dy antarë, një nga komuniteti Boshnjak dhe një nga komuniteti Turkë. Me këto propozime, unë e hedhë në votim e rendin e ditës, kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Faleminderit. Pika 5 është shqyrtimi i propozim vendimit për bartjen e mjetëve të mbetura në bugjetin e komunës nga vitet 2012 dhe 2013. Për këtë pikën hapi debat, për fillimisht kisha kërku nga drejtoria financave të ne pak më shumë sqarime. Urna zëte Zenel. Falemderit Kristus, falemderit kryetar, falemderit të gjithë të pranishmit këtu. Në pikat e rendit ditës është edhe njëra ndërtohësht edhe të hyrat, bartja të hyrave të anake të cilat kanë metë pashpenzu nga viti 2013 dhe 2012 në mënyrë që të kemi një dispozicion në vitin 2014. Besoj materialin e keni marrë më kohë. Unë do të mënohëna në pika shkurta rreth asaj se sa mjetë e kanë betë pa u shpenzu dhe dedikimi tyre
për të shpenzu në këtë vit. Tyrat vetanake të vitit 2012 kanë met pa u shpenzu edhe një shumë në vlerë prej 227.679 euro dhe tyrat vetanake nga viti 2013 kanë met pa u shpenzu në vlerë prej 637.251 euro. Oshtë edhe një shumë tjetër, rreth 18.000 euro, që në tabelor besoj se e keni për para, është një shumë e cila ka qenë bërë transfert nga donatorët e jashtëm, për përshkaqet të ndryshme, nuk kanë mujtë me realizu gjatë vitit 2013 dhe ka fundi vitit në është këthy si shumë në dispozicion. Dhe kur të blidhën të gjitha tri shumat e pashpenzuara, është gjithsej në vlerë prej 883.065 euro. Do thot, këto mjete me duhet të bartën në këtë vit në njërë që të i krymë obligimet tona dhe shërbimet tona. E gjithë kjo shumë është e planifikuar të shpenzohet në disa kategori ekonomike të cilët në tabelar figurojnë. Në kategorinë e pagave dhe të mëditjeve, kërkohet një shumë rreth 206.407 euro, një pjesë është për drejtorinë e arsimit si munges e pagave, dhe pjesa tjetër është nga drejtoria e shëndetësisë që i kanë si tyrat vetanake për ta. Pjesa tjetër është e dedikuar në vlerë prej 187.988 euro për kategorinë mollat të shërbime, edhe kjo zakonisht është në drejtorinë e arsimit për shkak që kemi obligime në lëndë djegëse, dhe vlera tjetër prej 55.433 euro është në drejtorinë e shëndetësisë nga tyrat e tyre vetanake. Dhe në kategorinë e tretë janë investimet kapitale në vlerë prej 488.606 euro, që gjithsejt janë në vlerë prej 883.065 euro. Kjo shumë prej 488.000, besoj se i keni edhe të specifikune si pas drejtorive dhe si pas projekte speciale. Kjo do të ishte në pikat shkur të rrëtha saj se sa do të kemi mjete për bartje dhe dedikimi i tyre për këtë vit për shpenzim. Faleminderit. Faleminderit zotë Amitaj. A dëshiron dikush ta merr fjalën për këtë pikë të anditës? Urna zonja Vesilej. I nderuar kryesues, unë kam këtu një vërejtje të materialet, se si mund ne të kyçmi në bisedë ose në raport me që na kanë mungu materialet dhe materialet i marrëmi sot kur vim këtu në sandë. Konkretisht flas për veten, asrën anditës nuk më ka arrit dhe para dy dite me kërkesën time drejt për drejt nda jush, në email privat. Ju kisha lut që ta rregulloni këtë çështje, që ti kemi qoftë në mënyrë elektronike ose edhe me anë të postës, ti kemi materialet me kohë dhe të kemi mundësi të analizojmë. Faleminderit. Faleminderit zonja Vesile, është e vërtetë që keni pasur një problem rreth materialet, se kemi kontaktu. Megjithatë shumica i kanë marrë, po e thashë edhe pak më parë që kush ka probleme me e-maila, është mirë me shku dhe në të zyra IT-së me e-po pse nuk përshkeni e-mailat, për ndryshe tjertë gjithë i kanë marrë shumica, po plas, po është kritik me vend edhe vrejtë me vend që do të shofim për sanës atjera. Falem dhe rëtë. Ndikush tjetër? Atër nëse nuk ka tjerë për këtë pikë të rendit ditës, e hedhë në votim. Kush është për shqyrtimin e provizionit për bartën e mjetëve të mbetura në bugjetin e komunës nga vitit 2012 dhe vitit 2013? Kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime nuk ka. Faleminderit. Kalojmë pikën tjetër, shqyrtimi i propozim vendimit për ndarjen e lokacionit për ndërtimin e memorialit për ndërtim të dy pilotëve amerikan, David Gibbs dhe Gavin Richard. Lutem drejtorin, urna. Mirë, atëherë, zoti Masare ka një kërkesë për një pauzë 10 minutëshe. Ora është 11:10, kthehemi në sallë.
e dini mirë, kemi debatu për këtë punë, prandaj vetëm në ato drejtorinë cilat janë hjek ato linja, e kam fjallën, ato duhet hiqen, jo në totalin e komunës, nga se ko jam i bindun, e di edhe ata që ko akoma që pagu në licencët në sektorëve të ndryshme. Faleminderit. A ka tjerë të interesuar? Mirë, atër me që nuk ka, e hedhë në votim edhe këtë pikë të rendi ditës, kush është për? Masara e për, po, atër konstatojmë se unanimisht është miratu edhe kjo pikë e rendi ditës, kundër dhe abstenime nuk ka. Kalojmë pikën e 7 rendit ditës, shqyrtimi i propozim vendimit për ndarjen e lokacionit për ndërtimin e memorialit për ndërt të dy pilotëve amerikan, David Gibbs dhe Gavin Richard. Lus, drejtorinë e urbanizmit ose kush dënë me marrë fjallën, zotë i kryezio. I nderuar i kryesus, kryetar i komunës, nën kryetar, drejtor, të nderuar kuvendar, pasi që kemi marrë kërkesën nga qeveria Kosovës, gjithësisht, ministria për kulturë, rini dhe sport. Ndoshta është edhe nderi joni si drejtori me propozu një propozim lokacion, natyrisht kuvendi është ai që shqyrton dhe trajton, po është nderi edhe për ju. Është fjala për dikun një ari për ngritjen e memorialit për ndërt dy pilotëve, zotit David Gibbs dhe Gavin Richard, që kanë dhënë jetën në përpjekjet për shtetërimin e Kosovës. Edhe drejtoria për urbanizëm ka pas edhe propozime tjera, megjithatë jemi marrë vesh që një pronë shumë e pastër komunale, që dha gjendet për balë Benafit, të ndërtesa Areku është ndërtu aty, janë dikun rreth 30 ari tund, që ndajmë një ari vend këti memoriali, dhe natyresht unë ju lusë si ku vend që të bëtani, sepse është enderon edhe Republikën e Kosovës dhe gjitha përpjekjet tona për shtetë bërje. Ju falem dirë. Falem dirët, zote drejtar, dikush tjetar, zonja Bytyqi. Përshëndetje kryetari komunës, përshëndetje kryesues, përshëndetje kuvendar dhe drejtar. Une kisha pas dëshirë pej me kërkullë njëherë prej drejtorit të... A është vërtetu mirë se nuk ka konteste përnësore juridike kjo një ari, dhe ka qenë mirë të kemi një projekt ideor sot një këtu kuvendarët për para, po nëse ka dhe alternativa tjera, pse mos, nëse ka dikush pej kuvendarve dhe dikon alternativ tjetër, pse mos propozohet, sepse të kemi kujdes para qytetare, mos me bëjnë do një gabim këtu, faleminderit. Faleminderit, drejtor, urna. Faleminderit, kuvendare nderuar, kjo dilemë ka qenë edhe në Komitetin për Politikë dhe Financa, e falenderoj grupin parlamentar të PDK-s dhe partnerët e koalicionit që definitivisht i kanë hek dilemat, propozimet e para të urbanizmit për shkak se mund të interpretohet që dikush ka pretendim ose pretendues për parcela tjera është hek edhe interesimi i urbanizmit. Këtu është puro pronë komunale dhe praktikat e vjetra që kanë qenë që ndërtues në prizan kanë ndërtu ndërtesa ose objekte dhe koeficientin e ndërtimit e kanë inkorporu pjesën publike ose komunale për pjesë gjelbërt, besi që duhet përfundojnë, kjo është pronë komunale, vendos kuvendi komunës, ju antarë të nderur, me propozimin e ekzekutivit, se qka do të bëhet ai tramatarshi i komunës në Tarmën, unë po kërkoj nga kjo parcel për i tramatari, e diçka po kërkoj një ari vetëm për vendosin e memorialit, është pytje me vend, është në përfundim e si për nga zyrtarë të ambasadës Amerikanë dhe qeverisë Kosovës, projekti ideor, unë besoj që në tanën tjetër dikun ata vinë zyrtarisht, pasi që ndahet parcela, fillojnë pjesë tjera të negociata me ta, rreth implementimit këti projekti që është shumë me vlera edhe për ne si qytet. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. Dikush tjetër, urna zotë e Shola. Është nderë dhe knasje veçantë që kë kuvend të merë një vendim të tjilë, ku do të ngritet një memorial kushtuar pilotëve të NATO që e tha dhe drejtori kanë dhënë jetën për Kosovën, këj monument do t'i rritë vlerat për zëjnit,
falenderoj Ministrinë e Kulturës dhe zyrën e kryeministrit që pikërisht kanë vendosur në Prizren të ngritet ky memorial. Ky memorial sipas propozimit do të ngritet në zonën katastrale 4-0, nëse zgaboj, nëse jo, atëherë do të përmirëson drejtoria e urbanizmit, që janë hekë gjitha dilemat të tha kryesuesi, ky drejtori, edhe urojmë që Prizreni ta gëzon këtë monument, edhe më vjen keq që opozita nuk ka marrë pjesë në votimin e këtij momenti kashtë rëndësishëm për Prizren që gjeneratët e ardhshme do të mburrën me këtë monument. Faleminderit. Faleminderit zoti Shola. A ka tjerë? Unë zoti Bresa. Përshëndetje kryesues, kryetar dhe drejtor dhe kuvendar. Unë mendoj duke patur parasysh peshën, vlerën që kanë dhënë këta dy pilot, unë mendoj se një ari vend është besoj se shumë pak vend aty, duke marrë parasysh edhe elementet tjera që mund të ketë edhe pjesë shtesë, unë besoj që do të ka mundësi që të rishikohet, do të jetë një hapësirë pak sa më e madhe, sepse në ecën ndoshta edhe mund të ngulfatet, nëse është një ari vend dhe dihet se sa është 10 metra, domethënë me 10 metra, po më duket se është një hapësirë shumë e vogël, duke pasur parasysh pikërisht pamjen që duhet të kenë ata që të gëzojnë atë përkushtimin, respektin dhe lirimin që kanë bërë për lirinë tonë që e kemi sot. Prandaj nuk do të jap nuk po nalem për numra, por është mirë që edhe njëherë pas projektit ideor të shihet se çfarë hapësire ose çfarë hapësirë ju duhet këtyre dy individëve të cilët kanë dhënë atë që është më e shtrenjta. Faleminderit. Faleminderit zoti Bresa, zoti Kastrati. Përshëndetje për gjithë pranishmit, në emër të grupit të krijtarëve të aleancës do të përkrojmë propozimin që është caktuar pronës se ku do të ndërtohet ky memorial. Edhe normalisht se drejtoria e urbanizmit është përgjegjëse për punimet e matutjeshme, nëse ka nevojë për tokë shtesë, atëherë të vëmëtorë janë aty dhe nuk më mërmendë që pa që ndonjë problem. Faleminderit. Faleminderit profesor. Dikush tjetër? Zoti Shala, Daniela. Po, për të hequr dilemat, pjesa ku është mendu të ngritet kë monument, është pjesë me plan urbanistik, ku mënyrë decisive janë para pa hapësirat e gjelbërta, edhe objektet në raportet 50-50, kështu që nuk paraqet problem hapësira, sepse plan urbanistik shumë qartë e përcakton se si do duket ajo pjesë. Është ndër pjesët më të bukura që do ta mbar formën, besoj që këto 2-3 vjet, hyrja e qytetit, frekventimi më i madh, edhe i përkon me një monument të tillë, i bën nder. Faleminderit zoti Shala, a ka tjerë? Mirë. Atëherë, unë edhe në votim pikën e 7 të rendit ditës, si pas propozimit e drejtorisë urbanizmit dhe me pajtimin e grupeve parlamentare. Kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Kalojmë pikën 8 të rendit ditës. Shqyrtimi i propozimit vendimit për përcaktimin e taksës administrative për lëshimin e lejes e ndërtimit dhe tarifat për rregullimin e infrastrukturës në territorin e qytetit të Prizrenit. Lus afërditen për drejtorisë urbanizmit në shpjegim e pastaj japim debatin. Përshëndes krejtëve, me ligji i ri ndërtimit i cili është aprovu në vitin 2013, si dhe konform uzimit administrativ që ka dalë prej
këtij ligji për përcaktimin e taksës administrative për lëshimin e lejes së ndërtimit dhe tarifat për regulimin e infrastrukturës na obligon logaritjen e komunaljeve, do me thonë taksave komunale, në këtë mënyrë materialin e keni krejt, besoj që e keni krejt materialin. E tash, logaritja e komunaljeve është bon në këtë mënyrë. Stafi drejtoris për urbanizëm, bashk me drejtorin, janë logarit pagat mujore, pagat vjetore për krejt stafin e urbanizmit. Edhe në kolonën tjetër është përqindja se sa një punëtor, apo drejtor, apo arkitekt i kushton dhënjes së lejes së ndërtimit për një projekt. Është bo logaria. Matutje, në logari ka një edhe shërbimet komunale, do me thonë për një leje të ndërtimit, sa është hargju, rryma, telefoni, ujë, ngrohja e krejt këto, e keni në mënyrë tabelare e keni logarin. Mandej, dihet që drejtoria e urbanizmit në bashkëpunim me drejtorin e inspekcionit, është, do me thonë, në ndërtim miret edhe drejtoria e inspekcionit merë pjesë. Kështu që edhe është bë logaria njëtën mënyrë edhe për drejtorin e inspekcionit. Gjithashtu janë futën logari edhe shërbimet komunale për drejtorin e inspekcionit. Kështu që në fund kemi mbri të një kosto, në fund kemi mbri ku është hinë logari edhe bugjeti sa është nda për drejtorin e urbanizmit edhe për metrat katror në vitin para prak sa leje të ndërtim, sa metër katror drejtoria e urbanizmit e ka pajis me leje të ndërtimit. Kështu që 380.000 është bugjeti i ndam për drejtorin e urbanizmit. 11.100 metër katror është pajis me leje të ndërtimit në vitin para prak. Kur bëhet logaria, kur përpjestohet, del një kosto, do me thonë, del prej 492.98 euro për një meter katror. Se për para logaria, do me thonë, ato taksat komunale, na që e kena pas, logaria është bo në meter kub. E tash, ligji i ri, ndërtimit edhe uzimi administrativ, thot që kjo, do me thonë, duhet me qenë taksa për meter katror bruto. E logaria është dërgun në Ministri për Mjedis dhe Planifikim Hapsinor, edhe e kemi marë miratimin prej tyne që mundemi logarin, do me thonë, tash e tutje me bo në me vlerë prej 4.90 euro për meter katror, bruto si përfaqe. Faleminderit, zonja Fërdit. Atëherë hapim debatin, kush don me marrë fjallën. Zotë Nerjove. Po më vjen mirë, sinqerisht po më vjen mirë që më në fund pas kanë dalë dy drejtorit janë sinkronizu sigurisht dhe kanë dalë me një shifër konkrete, pëse që se cili qytetari komunës Prizrenit mund bënë për logaritjen e ndërtimit nga shpija vetë, pa patër nevoj me shku edhe në komunë, bazë metrave katëror, e ka edhe po e shashin bazë kostës, po e kushtan edhe ma lirë, është e mire qytetarve, më mënoj që është ndobit këti kuvend e ta aprovanë. Faleminderit, zotin Eriova, e dikush tjetër? Mirë, atër konstatojmë se në salë janë të pranishëm 22 antarë të kuvendit. 23, ok? 23 antarë të kuvendit dhe konstatojmë se kemi korun të mjatushëm për me hedhë në votim. Këtë pikë të kandidatës, kush është për? Të gjithë janë për unanimisht, kundër të abstenime s'ka, konstatojmë se edhe kjo pikë të kandidatës është mjatushëm.
Kalojmë pikën e 9 të ditës, shqyrtimi i propozim vendimit për lejimin e artimit të planit të rregullues të thellësishëm një pjesë e lagjës Arbona të qytetit të Prizrenit. Zoti drejtor, fjala është për ju. Faleminderit kryesues, kryetar i nderuar, drejtor kuvendar, ju që po monitoroni dhe po përcjellni media dhe shoqëri civile. Në praktikën parlamentare të kuvendit të Prizrenit, kur është fjala për lejimin e artimit planit rregullues, siç është këtu fjala për dy planet dhe për shqyrtimin e propozim vendimit për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit planit rregullues, që është pika mas kësaj, unë kisha propozuar që të dyat këto që janë për lejimin e artimit shkojnë me një paku, me një votim, është hapje procedurave dhe pastaj kur të vim të ajo, nëse ka debat se duhet, sigurisht ka dikush piku vendove shqecime, do të thotë zoti kryesues do të jetë shqytimi i propozim vendimit për lejimin e artimit planit rregullues të thellësishëm të një pjesë të lagjës Arbona, qytetit të Prizrenit dhe shqytimi i propozim vendimit për lejimin e artimit planit rregullues të thellësishëm Llakuriçi Veriori 2 të qytetit të Prizrenit. Është shumë e domosdoshme me pas këto plane, por arsyeja se ajo është diçka tjetër, mundeni me pas debat, është ndërroni kuvendin me pas debat. Zoti kryetar, zoti të nderuar koleg drejtor edhe kuvendar. Në përpjekje tona me drejtorinë e inspektorateve që të ndërprejnë gjitha punimet që kanë të bëjnë si punimet pa leje, çfarë do të quhet objekteve, ne po hasim pengesa të përditshme për shkak se kjo pjesë ku po përfshihet tashmë këto dy vendimet, që do të përfshihet brenda 3 muajve sigurisht, 90 ditëve do ta keni ju rastin dhe nderin me votu, atëherë asaj pjesë qytetarëve po hyjmë nak. Njerëzit kanë planifikime familjare, kanë nevojat vetë familjare dhe dojnë më zhëru. Edhe vinë zyrat e urbanizmit, jeni sigur që se të mos kohët fundit vinë shumë, edhe interesohet, për ne nuk mundemi me pajis me leje, sepse nuk ka plan regulativ. Unë nuk shalut, si kuvend, sot është veç vendimi për artim, që edhe mas këtyve pikave që i keni pikën e votimit të ekspertve të këshidit për planifikim hapsinor, të ndimoni urbanizmin dhe natyresht të ndimoni edhe drejtorinë e inspektorateve, që Prizreni një herë për gjithmonë të ndalë ndërtimet pa leje, edhe të inkorporohen çdo kush që mund të inkorporohet në bazë ligjit për ndërtim, ligjit për planifikim në kuadër gjendjes reale dhe faktike në Prizren, edhe të ecim përpara. Paraprakisht po kërkoj kryesues, unë nuk e di që nuk kemi probleme me procedurat, këto dy të para le të futen me një pak, ndërsa tjetër më mendon shpjegime, besoj që ka edhe kuvendar që janë të interesuar për planin industrie let kontesti gjëra hapsinor shtetit Prizrenit që është votuar para 5 vite. Faleminderit. Faleminderit zoti drejtor. Do të thënë shqyrtim pika 9 edhe pika 10 prafërsisht e njëjtë, po lexoj shqyrtimi i propozimit vendimit për lejimin e artimit të planit rregullues të thellësishëm Llakuriçi Veriori 2 të qytetit të Prizrenit. Këto dy pika janë paku, prandaj nëse ka dikush debat vërejtje ose sugjerime e ka fjalën. Zotë Shala. Faleminderit zotë kryesues, përshëndetje për kryetarin, drejtorët dhe kuvendarët koleg. Unë nuk jam kundra këtij plani të rregullues apo këtyre pjesëve që sapo përmendën drejtori i urbanizmit zotë Njezi Kriziu, por e kërkoj që kësaj pjese të shtohen edhe pjesë tjera sepse unë po flas aktualisht në pjesën kur ne jetojmë, kena sa të dush probleme, edhe nëse këta zotërit nuk kanë qevi hinë hak asaj pjesët se popullit ku përflitet për këto lagje, kisha dasht gjëse qysht të përfshinjët edhe pjesa e 11 marsit të qënë kështë komplet, për ndryshë nëse nuk inë kjo, unë jam kundra dhe nuk do të votoj. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. Faleminderit, zoti Shala, i nderuar kryetar, kryesues, drejtor. Kjo është qëtësimi i urbanizmit dhe falenderoj zoti Shala që po ngrit këtë qëtësim. Sot merret vendimi për hartim planit rregullues, që është nisma procedurave. Pastaj e merr dikush prej kompanive që janë të kualifikuara për të hartuar atë plan dhe e bin kuvend para jush, edhe merret vendimi për diskutim publik. Pastaj është qelë disa ditë për diskutim publik dhe natyrisht advokimi, lobimi, grupet e interesit, kuvendart mund të japin propozimet e veta. Unë pozitohem si drejtori i urbanizmit që çdo gjë që mundet më përfshi. Dhe është më pak se 1/3 e planit që mund me propozu na, kemi me përfshi sepse qytetarët e Prizrenit kanë drejt të jetojnë edhe të planifikojnë zgjerimet e tyre familjare në kuadër planeve rregullative që ne jemi të obliguar me aprovu. Është ka qenë shqetësimi imi edhe në urbanizm edhe me bashkëpunëtorët e inspektoratit,
edhe me bashkëpunëtor të urbanizmit dhe i falenderoj për mirëkuptimin që e kanë pas, po mendoj që me këto dy plane i afrohemi një pjesë dërmuese të komunës Prizrenit që e mbulojmë me plane rregullative. Edhe kjo është ideja, unë ju lutem, ashtu siç e tha sot zoti Shala, të jeni ju kuvendar sot kur ta merrni vendimin për hartim, automatikisht hapën dyrt me çani dokument juaj i cili unë pres që përfaqësimin më të mirë real t'ia bëni edhe lagjeve tuaja apo edhe qytetarëve të Prizrenit pa dallim. Unë e falenderoj këtë përkushtim, është përkushtim shumë rar. Faleminderit zoti Shala. Faleminderit drejtor. Dikush tjetër? Zoti Gzim Duraj. Përshëndes kryetarin e komunës, drejtorët, anëtarët të kuvendit, të gjithë të të pranishëm. Është mirë që komuna Prizrenit, fjala është për qytetin, që ka kanë fazën e fundit me këto plane rregulluese, por unë kështë kërkun nga drejtoria urbanizmet që ti përshpejtoj të përfundoj me qytetin, një të ardhëm e të arfët fillojmë edhe me fshatra. Sepse në përfshatra është më të ma duke u uzurpu toka bujqësore, edhe mendoj që sa ma shpet që është të mundshme të me fillu edhe në përfshatët e komunës Prizrenit në mënyrë që të ndalohet ndërtimi atë vend dhe pa vend. Jo dhe ata, jo ka shumë punë edhe në përfshatër, kështu që si të përfundon me qytetin është mirë me fillu edhe me fshatët me këto plana rregullose. Faleminderit. Faleminderit zoti Duraj, dikush tjetër? Zonja Vesilej. Faleminderit kryesos i nderuar. Kisha kërkuar nga drejtori urbanizmit për me fut në shqyrtim propozim vendimin për lejimin e hartimit të planit rregullues të hollëseshëm në pjesën e trafës ku është TMK-ja. Për fundi trafës që është ajo pjesë nuk ka plan urbanistik dhe ka shtëpit e cilat ende jetojnë edhe pa ujë brenda edhe pa kushte elementare. Përfshihet këto, mirë faleminderit se pata kjo. Faleminderit zonja Vesela, dikush tjetër? Atëherë pikën e 9 dhe pikën e 10 në paku i hedhim votim, konstatojmë se në sallë janë të pranishëm 23 antarët kuvendit dhe kemi korund mjaftushëm për me marrë vendim. Kush është për? Nizet e dy janë për, kunder? Një kunder, abstenim? Nuk ka, konstatoj se me shumit zvotash kalojnë këto dy pika. Kalojnë pika 11, shqyrtimi e propozim vendimit për ndryshimin dhe plëcimin e vendimit të planit regullus urban industrie let, konteksti gjëra pësinor të qytetit të Prizrenit. Drejtora, dëshironim në shpjegimi pak. Faleminderit. I nderuari kryetar, kryesues, drejtor, ju kuvendar. Ky plan rregullativ rregullues urban industrie let konteksti gjëra opsionore shtetin e prezent para 5 vitesh është aprovuar në këtë kuvend. Ka qenë vështirë më implementu, ka qenë vështirë më realizu gjitha ato. Edhe ashtu, edhe për nëse se marim sot vendimin, dikun shtatori del afati këti plani dhe natyresht proceduat. Kemi dasht me zonë hapin, ishtë drejtori inspektorateve, drejtori tash inspektorateve dhe njerës që kanë punu në këtë sferë din, këtu kemi shumë kërkesa, shumë probleme dhe shumë pamundësi të zgjidhjes urbanistike ose të alternativave urbanistike, përshkak se nuk kanë qenë parcelat të ndame si duhet, përshkak se vijat ndarëse katastrale dhe rrugë nuk kanë qenë detajuara, edhe është mirë që edhe kjo me përfundu shpet, po ideja është që pasi që është plan regulativ, edhe një presje me ndryshu për ati që është votu para 5 viteve, është procedurë regull, analogë që të hartohet prej fillimit. Do të me shku me marë vendimi për lejem të hartimit, prapë më këthin kuvend për vendim për diskutim publik dhe prapë më këthin kuvend për aprovim final. Unë ju lusë që t'jep një kontributin e juj, dhe natyresht gjatë gjitha fazave, si do mos ju që do të themeloni tash, mas këtyve pikave këshidhin për ekspert planifikimit dhe apsinor, të rrini mbi kokë urbanizmit, zyres planifikimit, zyres urbanizmit, edhe të bëhat sa ma mire mundshme që ky plan t'jetë jetësuar dhe t'jetë në shërbim shtetarëve të Prizrenit. Ju faleminderit. Faleminderit, drejtor. Apim debatin, kush e dëshiron fjallën? Urna, zonja Betyqi. Përshëndetje për gjithë, mund vjen mirë që përbohat një
një hartim i këtij projektit në atë zonë të caktune, mirë po kur të bëhet debati me qytetarë, kisha lut drejtorinë e urbanizmit që tiftojnë kuvendarët që t'jenë ma herët të ftuar, që në mënyrë që edhe kuvendarët t'a japin kontributin e vetë në atë plan rregullu, sepse i kanë interesat e tyre para qytetarëve, kështu që të jenë të njoftuar kuvendarët me koti kënë ftesat. Falënderit. Falënderit, zoti Levent Bush, e ka fjallën. Evet, Prizren şehrinin gerçekten afifsaneye ihtiyacı vardı ve bu ihtiyacı maalesef Çevna Niyazi Nëse dikush ka probleme me të dëgjuset, atër është mirë me na informu. Urna, zëtë Levent. Po. Evet, bildiğiniz üzere Prizren şehri gerçekten hafif sanayi konusunda çok geride kalmıştır. Bunu da buradan Sayın Müdürümüzü tebrik etmek istiyorum. Çünkü gerçekten Prizren şehri olarak bunu hak etmekteyiz. Yani en hızlı bir şekilde bunların geçmesi ve bunlarla beraber sivil toplum örgütleri ile beraber ortaklaşa bunun bir planın yapılması bence düşüncem vardır. Çünkü bu yerlerde sivil toplum örgütlerinden kastettiğimde Zanaatçılar Derneği, Esnaf Derneği ve Sofra Derneği ile çünkü buralara hafif sanayi dediğimiz bölgelerde burada iş adamlarımız yer alacaktır. Bu iş adamlarımıza gerçekten yakışır bir şekilde bir yerlerin yapılması düşüncemdir. Bunu en güzel bir şekilde eğer yaparsak dıştan da yatırımcılar konusunda da daha güzel ve teşvikler konusunda da daha güzel bir yolda gitmiş oluruz. Düşüncem bunun en hızlı bir şekilde yapılması ve bu konuda gerçekten bize düşen görevi en hızlı bir şekilde de gerçekleştirmemizdir. Ben bunu buradan Prizren halkına hayırlı uğurlu olsun diyorum. Çünkü gerçekten Prizren'e hızlı bir şekilde bunu kabul etmesi gerekir. Eğer hafif sanayi bölgesiyle beraber sanayi bölgesine de geçersek çok daha fazla yatırımcı çekmiş oluruz. Ben buradan sadece selamlıyorum ve teşekkür ediyorum böyle bir düşüncesi olduğu için Müdür Bey. Faleminderit, zoti Levent. Dikush tjetër? Zoti Aleshola. Edhe në herë ju përshëndes, vërdesha të lusë drejtorin që të nashëroj nga qka është e propozuar dhe në qka më këthuj, sepse ju e dini që materiali veç në ka munguë shumicës, lidhë nëse ka pas me fashëqarimi tjetër. Edhe dëshët të pysë a futët edhe qeshtja banimit për familjet e dëshmore, invalid dhe veteran të luftës në të pjesë, ku po flitet nëse është Petrov. Faleminderit. Faleminderit, zoti Shara, urna drejtor. Faleminderit, i nderuari kuvendar Shala, i nderuari kryetar, kryesues, drejtor, kuvendar. Unë e thashë është aprovu para 5 viteve, ka qenë shumë e vështirë. Në konkrete, në praktik, me implementu për nevojat e pronarve aty që janë, ndërsa pjesa e projektit, vazhdimit projektit që e ka fillu ish drejturesha, ka një zgjidhje urbanistike të propozuar nga urbanizmi, mu aty diku një bjene rruga ku nuk e përfshin ajo, mirë po ne mund të inkorporojmë, është në pjesën tjetër të ati planit që e votu maherat hartimi. Do tjetë pjesa edhe është pjesë pronë komunale, është shumë e pastër, besoj që edhe ato du të vendas një. Ne du t'i bim 2-3 propozime, jo vetëm një, njërë është me fokus matë veçanë, sepse ne mendojmë që duhet bëhat aty, si urbanista, po mendoj stafi profesional, bashkëpunëtorët e mi, atëherë ju e vendas një atë pjesë të sajna, ju e vetëm. Faleminderit, drejtor. Zotë Shala, prafë, urna. Atëhere, po presim së qarime me të hullësishme, një rast tjetër, ndërsa mirë kështë qenë me kalu. Faleminderit. Faleminderit,
A ka tjerë? Që dojnë me marë fjallën? Nëse jo, atër, urnë zote Buduri. Përshëndetje për gjithë, përshëndetje kryetarët, kryesues, kolegë nderuar. Vërtetën, jam pak jo i qartë në këto çfarë po kërkohet për neve të votohet. Unë edhe njerë për e lusë drejtorin e urbanizmit të nësëqaroj ku është konkretisht ky vend, sepse më besoni na nuk kemi në rjadha para 5 viteve që fa ka ndodhë, qka është aprovu, nësëqaroni ku është vendi dhe atër kjo është mungesa e materialit që kemi pas na dhe si jemi në gjendje të aman me vendosë për atë shverbuhet. Përndet, zonja Fërdit? Këtu, këtu. Është bën një plan regulativ urban, do me thonë në shtator bot 4 vjetë që është aprovu në kuvendin komunal. Lokacioni është të tranziti i këforit. Në me thonë rruga Prizren Prishtin përkuvizot me tranzitin e këforit. Oshë një si përfaqe prej 93-4 metrë hektarëve, oshë bo plani regulativ, oshë bo edhe riparcializimi, po jonë bo dolshime gjatë riparcializimit. Disa ngasra katastrale jonë hekrejt. Do me thonë me riparcializim kryon parcedat e reja të pronarve egzistuse. Bot riparcializimi përshka këtë hapjes e rrugve. Do me thonë caktohën rrugë nëse ka nevoj, i miret prej pronës private, po ajo mandej kompenzot në mënyrë tjetër gjatë ndërtimit me pagesën e komunaljeve e zbriten taksat komunale. Kështu që kër është hartu plani regulativ, disa nga ngasra katastrale e jonë hek, disave forma është ndryshu. Edhe pse jonë bo diskutime publike, po prej përvojës e dim që në për diskutimet publike shumë njerës nuk po vinë. E tash kër jonë zgju prej gjumit populata kër e kanë pa që jonë bo ndo ndryshime, edhe kemi pas ankesa drejtoria e urbanizmit ka marë për si për të bëj edhe njëherë riparcializimin të asaj lokacionit në mënyrë që ato nga srat katastrale të mbesin ku janë, vetëm nisi përfaqe që vynë për rrug, ajo gjithë që është du të mu marë. Kështu është spjegimi kësaj, do me thonë, kjo du të mu bë. Faleminderit, zotin Erjovaj. Po më vjen mirë që do të hjekim një dilemë me këtë plan të ri, është shumë e mirë se ordën edhe për atë zonë, pasi që ne si qytetë edhe po dojmë u krenu me zonat për industri qoftë letë që i kemi para po dhe cilat. Mirë po para me është një dilemë tjetër, në që se planet regulative, detale, për zonat caktume nuk i rezistojnë ma shumë se 5 vjetë ku atëhere pse bëhen ato. O shumë e drejtë që ato të revidohen mas 5 vite se në gjdo detal nuk ka mujtë mu bon. Po në që se planifikojmë për 5 vite dhe për 5 vite dhe 5 vite nuk i rezistan ku osë duhet tim, atyre qka po bojmë me parane qytetarët prizene. Uroj që kjo drejtorit të këndelët në këtë aspekt, të lypë logarithonin nga ata organizata që kontraktonë për me i bon këto plane, s'po ku mësë të bojmë
tri herë një gabim, se na një herë e bënëm tash, po në qo së dhe dyta na përse i të duhet me bënë tri herë një gabim, një që të kemi një plan regulus detalë qëfar i ka hi edhe qëfar është funksional të ke funit për qytetarë të Prizrenit. Ne me shumë dilema, po thëmë për me i hapë rrugë, do të abotojmë që të kalonë në procedurat normale, po me shtimin e një vigjence dhe një logarithonit për ato organizatat cilat planifikojnë të kece. Unë e di që nuk është marrë kur gjënë kundër asaj organizatat që ka boni plan t'il dhe t'al dhe t'ash. Falemdhe, Zotis Sali. Poštovani, pozdrav za sve prisutne. Mi smo čuli ovde da je pre 4 godina usvojen taj regulacioni plan i da za 4 godine ništa o tome nije urađeno, nismo bilo kakve nacrte vidjeli o tome i sad se postavlja pitanje da ga ponovo usvajamo, a u 4 godine je bilo puno žalbi, neregularnosti i svega u tome, a nismo čuli ni kako su te žalbe rešavane, ni kako su ti problemi rešavani i sad da ponovo ulazimo u sve to bez nikakvog detalja, a nismo dobili materijal za ovu skupštinu pre toga. Mislim da i kod mene stoji dilema kako da glasamo. Pre sam za odluku da se ova tačka skine sa dnevnog reda, da se malo bolje o njoj upoznamo, pa tek onda da o tome razgovaram. Hvala. Pajem dejet për nadrejtar. Falem djerit, gjithve kryetar, kryesus, drejtar, për shkak se dikush se ka marrë seriozisht kur është hartu kjo plan para 4-5 viteve, du të më marrë edhe njerë. Por nuk është i vetë një plan që mundemi më marrë, dinamika zhvillimit prezent, dështë ta nëjerë i kalën perimetrin e përfshirjes në plane regulative. E para, e dyta, asë një plan regulativ sot nuk pa aprovohet, po merët vendim për mua procedurat. Unë për premtoj publikisht, jo veç juve si ku vendartë koalicionit, do të kisha dëshirë të ishin edhe opozita këtu, po dhe shëshrinë civili, edhe kryetarën e komunës edhe gjithë kolekte me drejtora. Asë një shkron, asë një reshti, asë një planit regulativ nuk ka me shku pa debat publik me shëshrinë civile, pa ka përcy durt në gjitha fazat të këshidit ekspertve, dhe pa trojeza qofte edhe shkencore, urbanistike edhe planifikuse, përshkak se nuk kemi pare si komune Prizrenit dyjer, trijer me bo një plan. Kemi me bo njerë mirë, e për gjithmon me qenë mirë. Edhe pozotohëm në anën tjetër, pengesat prënsoro juridike, privato publike, që farë do qofshë, që kanë më mdojnë rrugë si drejtori urbanizmit për mos me implementu plane, kanë më fut në objektet ilegale për rënim, edhe proceduralisht kemë me marë përgjësi si komunë për kompenzimin e vetuar. Askush nuk ka që më nalë në vizionin tem për Prizrenin me një pa me tjetër urbanistike dhe me një planifikim tjetër hapsinor. E du më bështetjën e juj, sepse ju jeni ata që vendosni qëfar plane regulative bëjmë, atë plan që ju e vullasni, që kryesu si kuvendit e nënshkru, si të aprovum, e i kalon në gjitha fazat e debateve dhe treza publike, që dhe mos më ojo që nësë më ndryshë cila ka dhe një vizion për urbanizën Prizren, unë do të implementoj mbranda afati të rekord të punës time, sepse nuk jemi tjetë rrugdale, du të më bo një premje në komunë në Prizren. Unë ju falenderoj edhe njerë, edhe besoj që është folë kovët fundit shumë, gjdo kush i kërkon 100 ditë e vete, edhe unë i kërkoj si drejtori urbanizmit 100 ditë e mija, me 7 marë se me mëru drejtori urbanizmit. Po do të kemë shpjegime dhe përgjegje para jush, për shdo gjotë mirë që është bon urbanizm, për shdo gjotë mirë që bonat në urbanizm, po edhe përshimet eventuale do të jemë përbal juve. Falem diri. Urna Zotë Shela. Edhe njerë jo përshëndes edhe kërkoj falje nëse nuk është e qëlluar. Po desha, zotit drejtor, të nësë qëroni, ose të talizojme edhe njerë komplet, pikën 11. Shqyrtimi i propozim vendimit për ndryshimin dhe plëcimin e vendimit të planit regullus urban, industri e let, në klapa kontesti i gjerë apsinor të qytetit Prizrenit. Në qka ndryshim? Nga qka, në qka do kërkoni ndryshim, edhe kërkoni pëlqimin tonë. Edhe nëse, si tha edhe para furti 5 vjetë, dhe shpenzimet i morët edhe ju parasysht të më dha, që edhe kanë qenë, dhe mund t'jenë, atyre qëfar garancione, në jepni që këto nuk do të përsëritën, të më dhënë gabimi i të kaluarës. Falem derit. Falem derit, zotë Shara, urna drejtar.
është mirë për neve, zoti Shala, edhe unë pëmsona më urbanizm edhe ti, tash më ndimon me ditë edhe ma tepër. Unë për ju them, është vendim për ndryshimin dhe plotësimin e vendimit planit rregullues urban. Hapën letrat, qelen letrat, fillon procedura. Ne sikur planat që po hartohen pe fillimit. E ne ta procedurës. Sepse një rregullore që e vendos një kuvendi këtu, urbanizmi nuk guxon as të shkruan me ndryshu pjesë rregullore, pa kaluar edhe një herë procedurën e njëjtë që e kemi bën kuvend. Do të thotë sot merret vendimi, hapet, fillon prej fillimit edhe një herë, ju vjen edhe një herë për diskutim publik, me marr ju vendimin, me vun diskutim publik. Është periudha 45, 60, 90 ditë varësisht sa, ligjërisht do të konsultohemi me zyrën ligjore, edhe prap vjen për më aprovuar. Gjatë kësaj periudhe, prej sotit që marrim vendimin, ju, këshilli ekspertëve, partitë politike, grupet parlamentare, urbanizmi, bashkëpunëtorët profesional, kompania që mundet mu marrë me këtë punë që e fiton drejtën për me hartu, do të jeni bashkë edhe na do të vendosim ka shkon, kur tham na po mendojmë kuvendin. Ku do të jenë kufit, ku do të jetë ajo, ku do të jetë kjo, edhe çka do të plotësohet. Plotësimi do të bëhet ato që e tha Afërdita. Ngastrat katastrale, disa gjatë hartimit dhe finalizimit nuk janë përfshirë. Njëta, destinimi është njëjtë. Veç kanë mohop rrugët, nëse dikujt i merret një pjesë e pronës, duhet me kriju obligime komuna për kompenzim dhe kanë mu ridizajnu, riparcializim këmë po. Kjo është ideja. Faleminderit. Faleminderit, drejtor. Zonja Bytyçi. Faleminderit. Pasi që për mua gjitha gjonat janë të kjarta, vetëm po më intereson diçka, se këtu, kur dë bëhët, do të thotë, via rrugët, ndohën, ka edhe prona privatet, njerëzve. Po më intereson, a ka mjeta, a ka vi bugjetor për shpronësim të në pronave, sepse dije që problemi janë parët, nëse dikujt i mirët diçka, edhe hapët një rrugë, ka kësi problemi edhe në qytet, do të ketë mirë, ose drejtoria urbanizmit, ose cila drejtorit ketë vi bugjetore edhe për shpronësim të në pronave. Faleminderit. Faleminderit, zonja Bytyçi. Dikush tjetër? Drejtore, dënë me dhënë shpjegime? Jo, a? Urnës do të luma. Sajgëve selamat. Për mësë me zgjatë, hiqë s'keni nevoj. Unë e përshëndes këtë iniciativë, nuk du me imponu, apo me një fjalë me thonë që dim as dim, por ti është në vendim që është në vonis. Zhvillimi, jo vetëm ekonomik, por zhvillimi i tërsishëm i një komune mbarët prej zhvillimit ekonomik, hapi maj madhë është formimi i zonës industriale. Por formimin e zonës industriale duhet me marrë me një seriositet jashtëzakonisht të madhë. Nuk është ky një punë e vogël, hapja e rrugës, ndërtimi i një ndërtese e vogël, po bëhet fjalë për zonën industriale që ka me zgjatë me dekada, jetësimi edhe jeta e zhvillimit dhe angazhimit në atë pjesë zonës industriale. Plotësisht, po pajtohem me parafolësit për para që vonesa edhe mos përgjegjësia në kanë pru këtu. Ne me 2004-tin kemi prunë komunën e Prizrenit një projekt për zonën industriale që kishim premtim gjatë realizimit zonës industriale, projektimet, hulumtimet do të bëshin me ndimin e zonave industriale. Por fatkeqësisht, ndrimi politikës po e bën të vetën, andaj unë ju kisha lutë që kjo iniciativë të përkrahët, por në asnjë mënyrë mos më leju kërkush vetit
që gjatë hartimit rrugëve, gjatë kompenzimit, gjatë pagesës, apo zgjedhjes, kush do ta bën, qysh do ta projekton, ky duhet të kalon në për sita timta, edhe në komun, të kuendar, por para se me ardhë të kuendar, duhet të angazhohen edhe shoqërit civile, edhe ekspertët për këtë lami, edhe duhet bën shumë konsultime, edhe vlerësime, andaj me marë një vendim konkret. Faleminderit. Faleminderit, zoti Luma, zoti Shala. Nuk deshta ta marr fjalën, po më në mënyrë. Hartimi apo rihartimi është një domosdoshmëri. Në radhë par, aty bëhet fjalë për një zonë industriale që drejtori i rshiti, që shumica pronës, mbi 90%, bëhet fjalë për pronë private. Nuk bëhet fjalë për pronë të kuvendit komunal. Prandaj edhe kanë lindë probleme. Është keq se nuk janë kryer ato probleme. Urojmë që nga sot të fillon të hartohet aja zonë, se është në të mirë e qytetit dhe i shërben qytetarit presidentit. Nuk ka nevoj shumë të kthemi ju kështu ju ko, po thjesht kemi të bojmë me pronë private që normalisht kanë lindë problemet edhe mund lindin edhe nesër. Nuk është fjala për pronë komunale. Këtu është këtë esenca edhe pa kërësi që po i shote kuvendarët. Faleminderit, zoti Shala. A ka tjerë? Zonja Kazaz? Vendos një vukmenet. Saygıdeğer Belediye Başkanımız, Meclis Başkanımız ve değerli meclis üyeleri. Bu konuyla ilgili şunu söylemek istiyorum ki Hafif Sanayi Bölgesi'nin planının ayrıntılı şekilde bizlere sunulması gerektiğini inanıyorum. Çünkü eğer karar vereceksek bu konuda bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Skapır değil mi? Çeba Cemil abi. Adanya. Popo, mir işte. Faleminderit, zonja Kazaz, dikush tjetër? Të lutem, ndërprejat. Urna zoti Bresa. Faleminderit. Ndoshta mos të përzihen konceptet zonë industriale dhe zonë industriale e lehtë, besoj se duhet një skarim që ata që se kanë arritë ta kuptojnë drejt. Unë kam një breng tjetër. Fillimisht disha ta falenderoj, dhe ta përgëzoj, drejtorin se me impulsivitet të veçantë ka fillu që të punoj në këtë drejtori dhe besoj dhe të ofroj një fuqi implementimi. Njëkohësisht do ta ketë mbështetjen aty ku do ta ketë drejtë, do ta ketë mbështetjen tonë pa tjetër. Pyetjen e kam drejt për drejt për drejtorin se a është në kontinuitet të planit zhvillëmor urbanistik të qytetit dhe një ndryshim i mundshëm i cili mund tjetë në këtë zonë të lehtë industriale, a do të prish balancin e projektit të përgjithshëm të zhvillim të qytetit të Prizrenit, a dhe në qoftë se, në qoftë se jo, atër pse mos të bëhet, a në qoftë se po, atër cilat janë alternativat tjera. Dhe gjithnjë du të kemi parasysh se me qëmë se vi nga elementi natural, pra mjedisi dhe ambienti, unë kërkoj që pse është zone letë industriale, du të ketë edhe hapsirat të gjelbërta, edhe pse është private, pro du të një përkujdesje që mjedisi tjetë shumë me një përkushtim të veçanë, sepse po te kalohen normat e ndotjes dhe asë njerë nuk perspektuot kriteri bashkimit evropian që dikun 3 metrë katëror gjelbërim tjertë për të kokë banori. Ani to gjëra du të kemë parasysh se jemi shtetë, gjithësisht qytet dhe shtet që aspirojmë në drejtim të bashkimit evropian. Faleminderit. Faleminderit, zoti Bresa. Atëherë, në sallë jemi 21, dy dolën me piduhan. Konstatojmë se kemi korum të mjaftueshëm edhe në votim edhe këtë pikë të kandidatës. Kush është për?
Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime, s'ka faleminderit. Kalojmë pikën 12, shqyrtimi i propozim vendimit për themelimin, përbërjen, emrimin dhe kompetencat e këshillit të ekspertëve të planifikimit. Edhe këtu isha lutur drejtorin e urbanizmit le ta ndihmon pak, pastaj ne japim debat. Faleminderit kryesues, i nderuari kryetar, drejtor kuvendar. Është në praktikën parlamentarët kuvendit Prizrenit me pas këtë këshill. Vitin e kaluar më duket ka qenë, mandatin e kaluar ka qenë me 9 antar, me sa di unë. Unë i lutem grupet parlamentare që këtu është edhe kriter me udhëzimin administrativ që më kanë gjithë profesionistë. Edhe ta respektojmë përposhtë që duhet më qenë shoqëria civile, se na jemi e pas që ta respektojmë kriterin jo të vetëm profesionalizmit, por edhe të mbështetjes politike për punën që e bën ky komitet. Ky këshill i ekspertave është një filter i komplet konceptit të urbanizmit dhe të planifikimit për Prizren, na ndihmon neve me pas një diskurs real edhe më të pas në debatit këtu edhe grupet politike. Unë kisha kërkuar që me qelësin që ka qenë mjaft efikas edhe efektiv edhe në kohë ka kryer detyrat e veta, neve na ka pasletuar në mandatin tim, sepse në komitet për politikë dhe financa dhe në kuvend mande debati ka qenë shumë ma produktiv dhe kemi ardhur deri te një zgjidhje më mirë për gjithë me konceptin strategjik zhvillimor. Sepse na kemi shumë me një detaje për urbanizëm dhe për planifikim. Unë zoti kryesues të falenderoj që e ke proceduar për anditës, është e domosdoshme për Prizrenin sepse kemi shumë lëndë që duhet kalojnë nëpërmes atyre dhe t'i vinë kuvendit për diskutim, natyrisht edhe për proces më të tjerë. Faleminderit. Faleminderit zoti kryesia, hapim debatin. Kush dëshiron me marr fjalën? Zoti Kastrati. Zoti kryesues, në edhe në mandatin e kaluar i kemi pas një numër të madh komisioneve të formuara, por pjesa dërmuese e tyre nuk kanë qenë aktive në punën e vet dhe nuk i kanë kryer punët ashtu siç duhet. Një nga shkaqet të mëskyjes e këtyre punëve të dhe që i kanë pas kompetencat e tyre ka qenë edhe mos pagesa, sepse shoh që edhe pika tjera janë të lidhur me formimin e komisioneve. Do të thonë është një çështje teknike, por unë kam një bindje se nëse nuk zgjidhet ky problem, nuk më mërmendet që edhe më tutje kanë më qenë funksionale edhe formimi i gjitha këtyre komisioneve. Andaj duhet të marrim një qëndrim ose të shohim çka mund të bëjmë këtë aspekt në mënyrë që vërtet si thotë edhe drejtori i urbanizmit ta kryejnë punën e vetë sepse janë të domosdoshëm këto komisione, sepse kur komisioni punon mirë, ne kemi më lehtë pastaj domosdoshmë me procedurën në procedurat e matutjeshme. Faleminderit. Faleminderit profesor. Dikush tjetër? Zoti Shala. Nderuar kryetar, drejtore dhe kuvendar. Ju edhe drejtori dhe ma herët tha që ky komision ky meriton të përbëhet nga specialistë kësaj fushë, andaj s'kisha pas të shirë që të flasim shumë, po të gjindën emrat konkret, nëse ka dikush në emër le të paraqet, nëse jo të ju i për të kohë juve për drejtorit dhe të në rastin tjetër me siguri që do t'i miratojmë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Shala, dikush tjetër? Zoti doktor Roç Karadolla. Zahvaljujem gospodine predsedavajući, pozdrav za sve prisutne u sali. Ja se slažem sa gospodinom Kastratijem. Neaktivnost komisija u prethodnom sazivu u stvari se ogledala u tome što nisu bili plaćeni i možda samo jednom su se zastali i nikad više. Da ne ponovimo grešku za ovaj saziv, da se nešto učini na tom planu, da se te komisije i komiteti plaćaju, a što se članstva tiče tu, prihvatamo ključ iz prethodnog saziva za sve komisije i komitete. Hvala. Faleminderit doktor, zotin Erjovej. Faleminderit kryesues, ne e kemi pas qilësin nga viti i kaluar, kështu që veç vazhdojmë me ata për mos më nalë shumë. Faleminderit, atëherë është propozim edhe mendoj që është i drejtë që na të votojmë qilësin, pastaj të marrim propozimet me shkrim, edhe nga grupet parlamentare, edhe nga jashtë. Atëherë e hedhën votim edhe këtë pikë të anë ditës, pikën e 12, kemi korun mjaftushëm, 23 e kemi sallë, prandaj kemi korumin për me vazhdu. Kush është për?
Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Faleminderit. Kalojmë pikën e 13 të ndit ditës, shqyrtimi i propozim vendimit për themelimin për bërjen, emrimin dhe kompetencat e Komisionit për dhënien e shfrytëzim të pronës komunale. Edhe ky komision përbëhet prej 7 antarëve, sipas ligjit të cilin ka përcaktuar 3 vin nga ekzekutivi, që kryetari veç i ka depënuar emrat, i ka propozuar, 3 vin nga kuvendi dhe 1 nga shoqëria civile. Ne ndash e votojmë edhe këta si qelc, pastaj propozimet i bin me emra Partia Demokratike do ta ketë 1, Lidha Demokratike 1 dhe Komunitetet 1. Besoj që ma është ma mirë me i pru me shkrim kështu. Po ndryshe japim debat, jepni propozimet. Okej. Okay. Atër e hedhëm votim, 23 jemi në sall, korumi është i mjaftueshëm, kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Faleminderit. Kalojmë pikën e 14 rendit ditës, shqyrtimi i propozim vendimit për themelimin, përbërjen, emrimin dhe kompetencat e komisionit të ankesave, ky përbëhet prej 3 antarëve, gjithë duhet jenë jurista, besoj që edhe këtu është mirë me votu qelsin, pas ta emrat vinë si propozime. 23 jemi prapë në sallë, korumi është mjaftueshëm, kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kundër dhe abstenime s'ka. Kalojm pikën e 15 rendit ditës, shqyrtimin e propozim vendimit për themelimin, përbërjen, emrimin dhe kompetencat e komisionit për emrimin e rrugëve, sheshjeve dhe lagjeve të qytetit. Hapim debat për këtë pikë, përndryshe 9 antar kanë qenë, disa nga kuvendarët kanë qenë pjesë e këtij, ndash hapim debat, ndash edhe këto i votojmë qelsin që t'ja merr mend. Urdhëroni. Mirë, atër, propozimet përshidhet që në edhe këtu me votu qelsin. Unë, okej. Okay. Atër emrat për një afat për 7 ditor, besoj që do t'i vinë me shkrim edhe ne do t'i vendosim në vendim. Unë, zoti Kastrati. Nuk e di, në përformojmë komisionet, përformojmë qelsin, përsa këtu e mjerës, përsa kanë me qenë produktive këto komisionet. Unë e kisha lutë e tojnë e finansave. Qka mui me bon këtë aspekt që këta njëtë që punoj, sepse ka në komisionin e pronës kemi qenë në kaluar 20 herë do të kemi takuar edhe kryetorin më saj shumë mirë se ka qenë kryetori këtij komisioni. Edhe janë punë shumë të lodhshme, shumë të mundimshme. Tan ditën duhet mendoj ndoshta edhe më ardh të më thonë se pas një pagesë minimale nuk më marr mendë që kam qenë funksional. Nën letër më i më qit formalisht, më i më i votu, mirë po sa kam qenë funksional unë dyshoj. Prandaj duhet më marr një qendrim, a ke mundësi me bë diçka apo çose s'ke mundësi atëherë edhe në letër vetëm i hedhim se kush do të skem bë me këtë punë. Faleminderit. Përndër, zoti Kasati, drejtor, a mundesh? Drejtori i financave, me nëndën pak shpjegime. Po kërkojnë komisionet mi pagu. Urna. Drejtori i kuletës e kohë, fjallën të ashtë të legën. Jo, me ligjë, takon veç 3 komisionet me pages. Do me thonë, kjo komisioni që do të formohet nuk ka mundësi pagesës të rregull. Po, me biset me ekzekutivin, me kryetarin, do të rregullojmë diçka. Faleminderit. Faleminderit, drejtar. Ke dhënë përgjigje të mrekullueshme. Mirë, atër e hedhim votim edhe këtë pikë të rendit ditës, 23 me sallë, korumi është i mjaftueshëm, kush është për? Urna, zoti Quni. Drejtor, për ata që kanë punuar vitin e kaluar, që i kemi jetë bërës, që është kemi pagu ata drejtor të se, i ki nonë që kanë punuar, edhe kemi arë disa herë të jenë në takim, e bërësi duhet me lo drejtorë. Nuk po flasë për vete, po janë aty disa të cilët nuk janë antarët kuvendit, po janë punëtorë tjerë, i dinë komisioni ku shka qenë aty, edhe kemi qenë të jo, edhe kështu që ata shumë bërëm kanë obligu që këtë qeshti me ndrit, edhe mirë është, neve komendatë ndoshta jo, se përdi që nuk paguni, po s'pako ata është mirë nuk pagu, se kanë përnu të ikon, na kemi qenë
4 kovendit që e di, tjerë kanë qenë krejt jashtë kovendit. Edhe spoku kanë ja 5-6 orë në ditë kanë bërë punë, e din shumë mirë, për e din edhe ish drejtori urbanizmit, si këtë tjetër e tash nuk e din. Kështu që është mirë kjo më diskutu, se ju kemi borgjë. Faleminderit. Faleminderit, zoti Quni. Nëse s'ka tjerë, atër e hedhëm votim dhe këtë pikë trendin ditës, 23 jemi në sal, kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kunder dhe abstenime s'ka, faleminderit. Kalojmë në pikën e 16 trendin ditës, shqyrtimi i propozimit për rikonfigurimin e Komitetit për Politikë e Financa, e thashë edhe pak më ajerët në fillim që ky komitet përbëhet prej 12 antarëve, gjitha subjektet kanë qenë përfshirë këtu, por KDTP-ja dhe Vakati kanë pasë vetëm një antar, për shkak se kanë qenë me një grup parlamentar, ndërkaq tash janë se cilat grupin e vetë ka dhe i takon edhe një vend njërës nga këtyre dy subjektet. E hapim debatin edhe për këtë pikë nëse ka. Nëse jo, atër e hedhën votim urnës dhe të gastratin. E kojnë grupet e veta me këtë rekë qëlltarë? Po, po. O që se i kojnës. Mirë, atër 23 imi në salë, korumi është imi aftushëm, kush është për? Unanimisht të gjithë janë për, kunder dhe abstenim e s'ka, faleminderit. Kalojmë pikën e 17, shqyrtimi i propozimit për rikonfigurimin e komitetit për komunitete, edhe ky është një njëti, për shkak se nuk është përmbush shumica prej komuniteteve, dhe du të mështu edhe dy antarë, një nga komuniteti Bosnjak dhe një nga komuniteti Turk. Sigurisht që propozime do dhënë me shkrim, ne e vetëm Qelsin du të avotojmë. Kush është për? Unanimisht gjithë janë për, kunder dhe abstenim e s'ka, falim dhejt, tek të ndryshme të adën dhe kush fjallën? Urna zënja, bytë që? Përshëndetje për gjithë. Tek të ndryshme dhe kam edhe në Komitet për Politikë dhe Financa u cek se pikat e rendit të ditës tjetër herë tjenë më pak se 10 e jo ka shumë, do të thotë në banë seancat më shpesh, jo tjenë të tepruara, kurse e kam edhe një shqetësim të lagjës tima atje në lagjë 11 marsi, kërkojnë nga kryetari komunës që ti ketë gjithë drejtorat prezent, sepse tash pika në të ndryshme do të shqetësimit e kuvendarve, drejtorat po mungojnë dhe na kemi nevojt ju bojmë pytje drejtorat, kërkoj që radhën tjetër tjenë drejtorat prezent. Në lagjën tonë 11 marsi, ka 2 muaj që s'kemi ndreqen publik, ka qenë muaj shkurë dhe mars, dije që në shkollën Lek Dugagjini ende fëmit janë me 3, shkolla punon me 3 ndrime, ka qenë një errësirë, prandaj kisha lutë drejtorinë e shërbimeve publike, mos e qenë ka drejtori këtu, ose t'ja përcjell dikush këtë pyetje ose do të shkojnë takim që me të vërtetë ta merr parasysh në këtë lagje të jetë mbar do thot komplet lagja 19 marsi është që 2 muaj pa ndriçim publik. Faleminderit. Faleminderit zonë bytyshi, domethënë është pyetje apo? Pyetje. Ata le të jetë proces verbal si pyetje për drejtorinë e shërbimeve publike. Shqetësim. Zotri Mostar Shala. Unë s'kom kërkes asë për lagje, asë për veti, kom kërkes për juve. Është evidente se, si të mos më përbërë në rejtë asamblesë komunale, ardhe materialeve, ftesave, po që lënë, ka mungesa, diku i vjen i plot, diku i nuk i vjen i plot materiale. Edhe, si pasua saj, po reflektuat edhe në punë në kuvendit, sepse munges materialit edhe nuk po ka informacionet të duara, edhe për deri është asaj dëshërueshmës. Unë propozoj që derisa nuk pajisën gjithë kuvendarët me laptopë, në formën e qeverisës elektronike, ashtu siç është pajisën nga usajti edhe ky ambient, të vazhdohet me dërgimin e materialve në formën e vjetër. Një javë për parë, siç ka qenë gjithmonë, që spaku mos kënë dilema edhe mos kënë ankesa kuvendarët. Derisa nuk bëhet pajisja, edhe përsa dhe desa stafi nuk përgatitet me aftushëm që ti dërgojnë mirë duhur në gjitha e-mail adresat edhe të kompletun materialin. Mesoj që kjo kërkes është e gjithë kuvendarve edhe do të gjaj mirë kuptim kryetari muja pa dilemë, nuk kom dilema edhe sa më shpejt të zgjidhët kjo qashtje. Faleminderit. Faleminderit, zëti Shola, është plotësisht me vend kërkesa
që shkojnë materialet me letër derisa nuk po isin me laptop, apo besoj që në seancën tjetër do ta kemi në shqyrtim edhe këtë vendim për laptop. Zoti Fatmir Kastrati, pastaj dhe të bandë gati Zoti Gjemi Luma. Unë kam një pyetje për drejtorin e arsimit, shkolla Lek Dugagjini e ende po ndoqet punon me tri ndryme. Edhe punojnë ata fëmijë në kurse shumë vështira, duhet më kthy natën në shtëpi, më çu herët mëngjes. Kur do të filloj kjo shkollë punën në dy ndryme? Vetëm këtë pyetje. Faleminderit profesor, Zoti Luma. Saygıdeğer meclis üyeleri bir daha selamlamak isterdim. Bilindiği gibi biraz önce de konuşanlar bu toplantıya malzemenin gelmemesinden dolayı maalesef Türkçe'ye tercüme etme şansımız olmadı. Gelecek toplantılarda mutlaka daha örgütlü ve daha çok bilgiye sahip olduktan sonra bazı noktaları, bize önemli olan noktaları Türkçe'ye de tercüme etmek mecburiyetinde kalacağız. Un kam ni proposim. Tema. Formimi i task force apo grupunus për thithjen e fondeve nga donatorët apo gjetjen e investitorëve të huaja për të ndihmuar në komunën e Prizrenit. Propozimi, njëra ndër kompetencat apo përgjegjësitë e zyrës komunale për integrime europiane, e cila funksionimin e saj mbështet në rregulloren numër 08/2011, të miratuar nga Kryeministri i Republikës së Kosovës, është koordinimi i asistencës së BE-s dhe asistencës tjetër të jashtëm, në bashkëpunim të ngushtë me drejtorinë komunale për zhvillim ekonomik. Zyra komunale për integrim europiane do të jetë hulumtues dhe të sjellë investime dhe projekte për komunën e Prizrenit, të hyra të cilët do të kontribuojnë seriozisht e zhvillimin ekonomik të komunës. Duke dashur që të tërë kjo mundësi të bëhet e mundur, unë propozoj që në kuadër të këtyre dy mekanizmave komunal, por nuk prish punë nëse zgjerohet edhe mëtej, të themelohet një grup punuës task force i cili do të mirët me hulumtimin dhe gjetjet e investitorve të huaj, qoftë përmes projekteve, qoftë përmes donacioneve, apo investimeve të drejt për drejta për komunën e Prizrenit. Ky grup punuës, apo quajmë task force, do të mund të hartonte projekte propozime për Komisionin Europian dhe donatorët tjerë të organizatave që janë prezent në Kosovë, të organizon takime me donator dhe investitor për t'i njoftuar me mundësit të cilat u ofron komuna e Prizrenit, atyre si dhe të ndërmjetësonte në rast kur investitori ngecin në realizimin e investimeve të tyre për arsye të ndryshme, birokratike, administrative apo të tjerë. Thënë me një fjalë, ky grup punës, kjo task force do të punonte për mboshjen e investimeve të huaja dhe thithjen e fondeve nga donatorët, duke i dhënë hapësirë, kontribut edhe organizative të shoqërisë civile dhe akterve të tjerë të interesuar në mënyrë që të krijohen një klimë mboshje dhe atraktive për të gjithë ata investitorë të cilat duan që të investojnë, ndihmojnë komunën e Prizrenit. Mekanizmat përgjegjëse komunale do ishin zyra komunale për integrime europiane, drejtoria komunale për zhvillim ekonomik dhe turizëm, drejtoria komunale e finansave. Kontributin nga jashtë, organizatat jo qeveritare, ekspertët që nuk janë njëzin tonë që përfaqësojnë biznesin dhe edin fare një edhe pak për para bisedun, për zhvillimin ekonomik duhet të fokusohemi në sistemin e zhvillimit ekonomik në VM apo njësit e vogla dhe të mesme. Ka kalu koha kur mund mendojmë që do të kemi një industri të ronë, por
Existojnë burimet që janë përdor pak. Mendimi im është formimin i komisionit me ekspert që kanë një vullnetin e mirë për me dhonë kontributin e vetë për zhvillimin ekonomik të Prizrenit. Faleminderit. Faleminderit zoti Luma, a ka dikush tjetër? Zoti Salihi, pastaj le të bëhet gati zoti Bresa. Poštovani predsedavajući, ja i moja koleginica Memnuna obilazili smo ispred koalicije Vakat sela u Župi i upoznavali se sa njihovim potrebama i njihovim problemima. Ja ću ovde da istaknem jedan od problema koji su oni nama istakli da prenesemo ovde u zahvalnost za sve one projekte koji su realizovani u sela. A jedan od glavnih problema je da u selima gore nemaju ulično osvetljenje. To osvetljenje im ne radi, ne znam iz kog razloga, ili su isključena i zato bi vas molio da se o tome malo pozabavite. Mi ćemo naravno da nastavimo naša istraživanja o tome koji su problemi i potrebe ovih sela. Hvala. Faleminderit zoti Sali, zoti Bresa, ka qenë. Faleminderit kryesues. Pjesa prej nga vejuna ty është lagja Kongresi Manastiri dhe Kusuzi shkon tutje. Është një brengje qytetarëve që rruga Rugova të futë dhe një listën e rrugëve për pastrim, sepse ka një frekuencë shumë të madhe dhe ka jashtëzakonisht pluhur. Dhe ajo zonë nalt, më thonë, është një arterie lidhëse e gjitha rrugëve dhe bartja e mbetjeve të ndryshme po krijon një vështirësi jashtëzakonisht të madhe për jetesë. Andaj për drejtorinë e shërbimit publik, besoj se është një kërkesë shumë valide dhe shumë e qëndrueshme. Është kërkesë e qytetarëve këtë duhet ta bërt këtu. Kam edhe disa kërkesa, të cilat besoj se janë në sinkron të mirëqenies dhe ruajtjes së të shëndetit. Është fjala për krijimin e një grupi të veçantë të ekspertëve, të cilët do të bëjnë identifikimin e rrufet pritzve në shtëpit e vjetruara, sepse rrufet pritzve pas 30 vite, 35, emitojnë radioaktivitet. Dhe radioaktiviteti që vjen nga të rrufet pritz është me tendencë, është kanceroz. Një kosisht, për qytetin tonë, se jemi në drejtë zhvillimit e Europian, kërkohet që gjitha qatit e shtëpive që janë në azbest, duhet jenë të identifikuara dhe krimi database të vërtetohet se ku mund të investohet, në qoftë në partneritet, qoftë dhe përmes donatorëve. Azbesti ka amnion dhe amnion është kanceroz. Tjetër, kërkesa e lagjës time është që mundësisht jetë një qerdhe e standarde për fëmijë, qerdhe cila kjo lagje duhet të dhe e meriton që ta ketë, sepse ka vonë shumë më shumë, se sa nuk për bëj krasime, por ka vonë shumë për këtë qytet dhe për vendin. Është e rëndësishme edhe një mundësi besoj për që lidhet pak me drejtorinë e urbanizmit këtu dhe në sektor të tjerë, të shihet mundësia e zamencimit të gjitave të azbest faktikisht janë kanceroze sepse ata kanë amian. Ne jemi në një trend të zhvillimit, dihet se nuk bëhen të gjitha, por këto mund të arrihen në një partneritet gjithsesi në një plan të zhvillimit që qyteti ynë e meriton dhe duhet ta ketë. Atëherë, një faleminderit është. Faleminderit zoti Bresa, zonja Shala. Përshëndetje për kryesuesin, përshëndetje për kryetarin dhe për të gjithë të pranishmit në sallë. Jemi dëshmitar që qendra e miksisë familjare është duke bërë vizitën e për shkollat fillore, duke fillu për klasës parë, klasën e 5 dhe klasën e 9. Që na bënd të ndihme shumë krenarë, se është vetë një komunë në Kosovë që i bënd të vizita në për shkolla. Edhe pasi që jam mësuesi i klasës e 5, në kom po që ta bënd një punë shumë të mirë. Dhe më thonë, në bënd një punë me një përkushtim shumë të madhë. Mirë po, unë e deshta ta bënd një kërkesë të, pas që drejtori i shëndësisë është prezent, dhe sa drejtori i arsimit i ku, sigurisht ka ndonjë punë të më të rëndësishme, mirë po,
Propozimi im është, pasi që po bëjmë vizitat, pas përfundimit të vizitave, të bëhet një takim me drejtorat të shkollave, dhe të shifet se sa fëmijë kanë nevojë për trajtim psikologjik. Kështu që propozimi im është konkret. Kërkoj që të saktohet një psikolog për shkollat fillose. Më të vërtet kemi nevojë shumë. Ndoshta dikujt kjo i duket që sharoke, mi po pasi që përndodhin gjërat, na po vitesohen pak si me vonesë. Kështu që kërkesa ime është kontakt me drejtorat të shkollave, me drejtorin shëndetësisë, me drejtorin arsimit, të caktohet një psikolog për shkollat fillore. Faleminderit zonja Shala, zonja Vesilaj. Faleminderit kryesues, faleminderit zonja Shala që potencove këtë çështje shumë të rëndësishme, sidomos në komunën e Prizrenit, dhe projektet e cilat janë bërë janë hartuar nga pedagog dhe psikolog, janë projekte të gatshme, mirëpo vetëm duhet të gjendet zbatimi. Krahas psikologut paraprakisht duhet të jetë edhe pedagogu në shkollë. Ne sot shohim në shkolla shumë rrëmuja dhe shumë të lloviqe që bëhen që vijnë vetëm e vetëm nga mungesa e pedagogut dhe psikologut në shkollë, sepse një mësues, një mësimdhënës nuk mund t'i hartoj dhe t'i paraqes të gjitha problematikat të cilat ja mundson ndihma e pedagogut dhe ndihma e psikologut në çësje me nxënësit. Andaj pedagogu dhe psikologu është i domosdoshëm sot në shkollë. Ka shi edhe faktorëve të tjerë të cilët e ndihmojnë procesin edukativ arsimor, siç është edhe sociologu, mjeku në shkollë, mirëpo domosdoshmërisht të mirët hapat e parë për punë drejt kyqës apo inkuadrimit të pedagogut dhe psikologut në shkollë. Jo vetëm psikolog, por edhe pedagog. Faleminderit. Faleminderit, zonja Shala. Atëherë me që nuk ka paralajmërim të tjerë për fjalime, unë ju falenderoj të gjithë për zemërsisht për pjesëmarrje dhe shihemi në seancën tjetër.